Të nderuar teleshikues mbi mbrëmje, nisim emisionin debatin që ndëlluan. Si kanë punuar në 4 vjet ministrat e qeverisë Rama? Për këtë do flasim sot. Unë kam ftuar politikan dhe gazetar. Ina Zhupa, zëdhënëse e Partisë Demokratike, mi mbrëmje, mi serdhe. Mi mbrëmje, mi serdhe gjeta. Unë e di se çfarë do thuash, por a ke një fjali për kufizimi jo shumë ideologjik dhe opozitar për qeverinë dhe për ministrat e qeverisë Rama në këto 4 vjet? Ministrat e qeverisë Rama kanë punuar shumë mirë për veten e tyre dhe për një grup oligarkësh që i kanë pasuruar dhe kanë punuar shumë keq për qytetarët shqiptar. Po mos e shikoj atë kisha këtu afër, Ina, do më duket sikur isha në foltorin e Partisë Demokratike. Faleminderit. Sepse është e vërtet. Kosa Barjaba, akademik, mbrëmje serioz profesor. Mbrëmje. Një fjali për hyrje për punën e ministrave të qeverisë Rama në këto 4 vjet? Është një qeveri e majtë që ka punuar më shumë për shqiptarët sesa për të majtët. Në të kundërta gjithmonë thoni. Belind Këlliçi, kryetar i FRD, më mbrëmë, më sërë. FRPD. I Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Partisë Demokratike, po, se harrove një pë të vogël. Më falë për inicialen e munguar. Për ju, cili është për kufizimi? Sigurisht, rekordi i keq qeverisjes për shqiptarët, do kemi mundësi të elaborojmë më shumë. Mos i ardhë më kur kjo lloj keq qeverisje këtij vendi, këtyre qytetarëve. Si mos i ardhë? Mos i ardhë më kur kjo lloj qeverie. Sigurisht që nuk ka patur ndonjëherë Shqipëria më keq se kjo qeveri, se kjo kryeminist. Megjithatë do kemi shumë mundësi të ju përshëndes zoti Qafoku me vjedhjen e sotme të pestën në llojin e saj, rekord edhe ky i ri. Si po përshëndesim vendin tonë, me që ju po thoni që keni patur edhe më keq se kjo gjendje, se ky model antivlerash që i promovohet sot qytetarëve shqiptarë. 1500 vrarë, 10000 plagosur në 97-ën. Se ky edhe për 97-ën un jam një moshë re në fakt. Por më keq se 97-a nuk ka. Nuk më shkon të flas për atë periudhë, po deshet i futemi dhe asaj çështje, por kemi ardhur për të folur për bilancin e kësaj qeverie. Jo, nuk ka lind kur ishte Ismail Qemali, apo Ismail Qemali. Për 4 vjeçarin aktual dhe për rekordet e këtyre ministrave. Okej, do kemi mundësi. Flasim edhe për ministrin e shëndetësisë të gjitha me radhë. Do kemi mundësi. Blerina Dorasaj, kryetare e forumit të gruas në Partinë Socialiste Dega Tiranë. Mirëmbrëma. Për ju një fjali. Nga radhë parë dua t'ju falenderoj për ftesën. Në lidhje me qeverisje, në fakt, do doja të përgëzoja përveç që do të quaj një qeveri, në përgjithsi një qeverisje të mirë, dhe do doja të veqoja përfaqësin gra në nivellet të larta drejtuese dhe në ministri, si kurse dhe fokusin që ka pasur programin qeverisës gjatë saj periude për vajzat, gratë dhe në veçantive shpresat në nevoj. Sepse këtë fjalin të ndë të pare e the për gratë, ja, në historinë e shtetë shqiptar, 8 gra në një qeveri nuk kanë qenë asnjëherë, është për të përshëndesur edhe është nga ato gjërat që edhe unë personalisht ja pëlqej kësaj qeverie, se 8 gra aty janë më mirë se sa i majnot ishin 8 burë aty që mund bësh. Falenderit. Basir Çollaku, gazetar, kolegë, mi mbrëma, mi sërët. Falenderit, profesor. Basir, një fjali për 4 vitet e ministrave të qeverisë Rama? Unë kam përshtypjen se kjo qeveri ka punuar në mënyrë të shkëlqyer, sepse në 4 vjet i ka detyruar 10% të shqiptarëve të ikin nga sytë këmbët. Pra e ka paksuar Shqipërinë në 10%. Ti basi përshkikur? Në basi jam të 10% që i dytë. Që ka të thotë? Ne jemi 300.000 shqiptarë më pak të detyruar për të larguar. Bereqeti flet vetë me braktisjen e vendit. Faleminderit Florian Pullazi, antar e Këshillit Bashkiak Tiranës, profesor i PS-s, mirëmbrëmje serioz. Mirëmbrëmje, faleminderit për ftesën. Florian, shumë vonë, më vonë kur ishe në opozitë, vije një orë para, diskutoje shumë tani. Një orë përpara isha por takova disa kolegë të tjerë. Ka zënë pushtetin duke. Jo, ishim me disa kolegë të tjerë që po shkonin në emision tjetër dhe po diskutonin për një debat çështje ditës. Pra arritje të qeverisë. E pushteti. Ose për koalicionin, ndoshta. Për ju, zoti Pullazi, si është qeverisja në një fjali? Ne sot kemi ardhë të bëjmë rezume në 4 viteve qeverisje, por absolutisht pas 4 vjetësh, tani jam më i qartë dhe më i sigurt që të them që plotësuam dhe morëm një Shqipëri si gjithmonë, dhe ato 97-ën që kujtove zoti Qafoku, por pas 2013-s na u desht akoma që të plotësonim atë keqeverisje që lanë dhe trashëguan Partia Demokratike. Shumë gjatë ishte fjalë e jote. Dhe shpresoj që shqiptarët ta kuptojnë që ta kuptojnë që mandati i dytë qeverisës do të jetë akoma më mirë duke. Okej, do diskutojmë atë pas 4 vjetësh. Okej. Në këtë moment të nderuar, në këtë moment unë ju ftoj të ndiqni, është disa sekonda për ministrin e parë. Do ta ndjekim
pjesën e ministrit brendshëm, që në këto 4 vjet është ministër Sajmir Tahiri, dhe duhet theksuar që është ministri më i gjatë, mas vitit 1910, ministri brendshëm më i gjatë. Asnjë nuk ka qëndruar 4 vjet në detyrë. Ta ndjekim dhe kthehemi në studio. Ministria e brendshme, Sajmir Tahiri, vlerësime, reformë totale në drejtim të cilësisë të personelit, ulje e ndjeshme e moshës mesatare dhe futja në masë e femrave në polici, logjistikë dhe uniforma të reja, rritje e edukatës të komunikimit, ulje e ndjeshme e numrit të vrasjeve, kritika, kanabizimi masiv i vendit, mos zbulimi i disa vrasjeve të rënda. Falenderit, kthehemi në studio. Për ju, zoti Barjaba, mendimi për ministrin e brendshëm, Sajmir Tahiri. Do flas për ministrin, do flas për disa të dhëna që janë bërë publike dhe që janë të dhëna zyrtare të besueshme. Po, do flasim vetëm për këtë ministri, mos jo për ministrit të tjera, dhe më pas kalojmë te ministrat të tjera. Pavarësisht publiciteti që mund të bëjë opozita, numri i krimeve, numri i vrasjeve, ka ardhur në rënje, me kvalitet mbi 30%, pra në vlera absolute. Kështu që edhe forca statistikat zyrtare. Po tani nga statistikat zyrtare të shtetit shqiptar. Dhe forca, pra numri i krimeve ka rënë, aftësia, fuqia parandaluese është shtritur dhe forca goditëse e policisë është shtritur. Dhe ja të gjejmë lutem. Dhe veprimtaria e policisë është më transparente se kur dhe është, sepse është gjithmonë në fokusin e qytetarit. Pse është transparente? Sepse kam parasysh që analizat një element shumë i rëndësishëm, unë merja pjesë me shumë dëshirën për analizat e drejtorive të policive dhe tani sot nuk ndodhë kjo. Shko, nuk ka asnjë gjë... Apo është e qeverisë kjo, kur bënë analizat qeverisë? Nuk ka asnjë gjë që bënë kjo qeveri që të mos jetë fokusin e publikut. Publiku pra di gati çdo gjë, aq sa di qeveria di dhe publiku. Baraba, mund të bëj një pyetje? Baraba, a mund të bëj një pyetje për transparencën? Ka të di sekretet shtetërore, por mbarvajtjen e punëve në këtë vend dhe çështjet e cilat. Mund të bëj një pyetje për transparencën, të cilat qeveria i afishon. Po patjetër. Mund të bëj një pyetje? Po patjetër. Kur një qytetar vritet dhe zyrtarisht nga policia raportohet si vetë vrasje, a mund ta ndaj pak transparencën se ku hyn? Nisëm nga një rast i vetë. Me fjalë, ne duhet besojmë se këta na treguan ashiqare, vetëm i gjë ka transparente këtu, që qytetari ka vdekur. O basir mund nisemi nga ato. Jo, jo, kjo është. Po të marrim një rast individual. Krimi i shtetit e kishte bashkë. Apo nuk nisim se vdiqja e qytetarit. Ka bodë për diell, e kishte dhënë tregat. Se krimi është rënd, do marrim rast individual. Ne do të shkojmë deri në fund, si është vërteta. Si do e bëjmë? Është rënd vetëm fshi krimin. E para. Do të bëjmë debatet i kthehemi historisë. Po fshi shkrimin e shkrimit, kur policia e shtetit drekonte me të gjithë banditët e dyta, një trafikantët tani para drejtësisë, do të thotë. Ne kemi polici tjetër që kemi komplet i fytyrë tjetër të shtetit. Ja, Flori. Mund të tani të për një rast edhe kanë edhe moshë policinë e shtetit. Deri në fund. Dhe rasti. Po jam ai dhe thon shifrat. Shifrat ju a thënë, po jo shifrat, nuk e tje ka kush, unë përka shifrat e ju. Do bëjmë, unë përka po, po komunikatë dhe policis, i kam përmledhur a një vjeqare. Do bëjmë dakor, edhe hajti shikojmë. Për tregusit, mi bazë dhe cilë dhe gjykojmë. Po nuk e ditë, mos ka thënë nga pimë. A mund të thuash, cilët janë, cilët janë? Dhe gjykojmë, tregusit janë numrat. Cilët janë, mund të thuash, po? Po për të më rarë, në Shqipëri ka 30% vrasje më pak, se sa 3 vjetë në parë. A shë mjeftush me kjo? Por të sishe mjeftushme, po përshme mirë që të reguar. Po të reguar që është më mirë. Po ka dhe 10% njërës më pak, e? Po sishe mjeftushme. Ja, të lutëm. Dhe vëdhën, ju thoni që nga 122 të vrarë në vitin 2012, kemi arritur një shifrë shumë e knajsh me, më thoni za, sepse nuk mund të mjeftushme një shifrë të vrarë. 54, po prit, një sekundë, vjeti ishe 54, si vjeti është 97. Ja. Si vjetë është 71 total. 71 vrasje total. Vrasje më mëndashe ndodhur 71 total kundrejt 54. Mosë marim... Qo se flasim e statistika. E parë, të marim dinamita dhe marim tendenca. Êshtë gabime. Tendenca... Jo, nuk është gabime. Po në tendenca e ngjarjeve kriminale që ndodhe në Shqipëri, vjen duke rënë. Pra kemi gjithinje më shumë krime. Pse beson? Jo, gjithnjë më shumë tamam, kemi gjithnjë subkonsciencën nuk le të. Dhe kemi gjithnjë më shumë goditje ndaj krimeve.
Atëre, zonja Dorace, për ju, për ministrin Tahiri. Apo të vazhdosh andej? Po. Po të marrë është fakt me statistika, jo vetëm të vetë institucionet, cilat unë i quajt besushme, jo pëse është institucionet, po në fund fundit janë gjëra që mund verifikohen, sepse për çdo kategori të elementëve që mund të analizojmë, ka gjëra që janë të evidentuara dhe të regjistruara. Po gjithashtu dhe po të referohesh analizat që janë bërë edhe gjatë progres raporteve, apo dhe nga institucione partnere, tregusit janë pozitiv. Shumë pozitiv, unë jam dakord me Blerina, shumë pozitiv. Janë 383 qendra si pas partnerve tanë, Gjerman, Italian, Shërbimi Sekrete, të kultivim kanabis. Tërësisht transparente, tërësisht dakord. Pra shifrat në rritje, janë dakord, janë në rritje. Pra janë rritur shifrat... Rezultate nga Guardia di Finanza. 383. 383 qendra. Seriozisht e keni unë që po... Shumë që po fjasë më duke dhe ardhe që... Qila Guardia? Qila Guardia? E ka përri nështruar Guardia vetë? Jo, 99.8% Francisë e dashin, ndodhur 71 total, 54, Florian. 71 total kundrejt 54 të kaluar. Ke gabim, mo, Florian. Vrasje e mbetur te gabim, 4.4%. O, Florian, të lutem, Vrasje me dashin, ndodhur 71 në total. Jo, janë 97 viktima. Kundrejt 54 vitin e kaluar. Aram dakord për 54 vjet, po, po si vjet është 97. Po të them. Ke njësër statistikas, vjetët negativë dhe marë 69.3% më pak, shkatrimet e pronës me eksploziv 17.6% më pak, vjetët me dhunë tentativ 24.2% më pak, ose 138, po të lexoj raportin e ministrisë, dhe këto i keni të verifikush me shumë gollaj, sepse ju besoj keni nga që dini shumë erë në për ato... Shumë erë në për ato nga podiumi partizën kërëtika, dhe besoj që keni mbledhur dhe vetë ato. Keni vjetën e banesave 12.3% më pak, vjedhe lokale, trektie, 20... Jo mërë zotrinë, jo mërë zotrinë, 2 milion euro dhe mërë. Ska vjedhe 2 qytete sotaj, mërë. Normal, se mërë të ndodhin lojën qytiras. 2 milion euro janë, nuk e në shumë. Vjedhe me lezet është ta janë. Ne po flasim për në gjarjet, mund ndodhin nga mëtë ndryshmet. Po, mund vritë në të rëndishtë. Absolutisht. Po një furgoni blinduar që vidhë tani, qarë duhet bëhet? Tani duhet bje shteti italian? Duhet bje shteti italian? Po vidhë furgonat blinduar në Itali, bje shteti italian, anatemohet ministri. Po tani lerni policisë bëjt e tjurën e vetë, absolutisht kolegët për valu përgatitë që direkte gjallë a parë dhe target e ishte Samir Tahiri. Po ju them, sekuestruar për pastrim parave, pasurin në vlerët 27 milion euro, nuk e keni menduar ndo njëherë në kohën më të mirë policisë kur gjatë qeverisë partijë demokratike. E di që është problemin pasirë. Problemi është që ne gjithmonë... Unë i di përmëndë është atë shifra që ju lezojë. Fatkesisht, janë të manipuluar. Fatkesisht, partia socialiste ka marë gjithmonë pushtetet, pas ju keni përshë. Jo, se s'kemi fundra. Dhe tani nuk e keni me qamorari, vinë dhe fizit. Kuj ke bërë gjëmën në të shtetë. Ju e gjëmën në të shtetë. Ju e keni bërë gjëmën në Ju i bëni bishtë. Po i ke aty atë të shtetë. Ta që mështë lira dhe palit komdarë, nuk bëtë fjasë. Gjithmonë partia socialiste ka marë pushtetin, pasi ju keni degatuar gjithmonë pushtetin kur keni pas për 8 vite. Këtë për ju them, ore kjo gjykimim, ore më kundër shto pastaj, po më letë flas pra, më letë flas, kujtja ka ngërku, jo ka ngërku Lulzim Bashës, pa jo më zotri, zotri e keni ishën gëtim. Tani, që mëse keni artë karikum se jeni përgatit për 18 shkurtin, kjo është problem. Ju më unë do jem në vënd tjetër, nuk ka nevoj që të vi. Unë do të ndjek, që mëse do të keti parti më të mirë, do të qkoj të aderon nga e parti. Por absolutisht nuk ma shemë... Oke, në regu. E ideje në partijës të uaj, po që se do të flasë me një gjithë shkurtin. Po dhe pasaj këtë, po një gjithë shkurtin, gjithë shkurtin. Të lutëm, të lutëm, shumë dhe afologi dhe ato që them duhet i them pak e sakt. Po të referohemi progres raportit. Pra krasimisht dhe me 2015-ën. Po të lutem referohemi. Ka nivel të mirë përgatitur në luftën kundër krimit organizuar. Progres të shkaktrimin e grupeve organizuar kriminale. Track record për veprimet penale që lidhen me organizata kriminale dhe grupet strukturuara. Ka rritje të numrit të dënuarve. Dhe janë marrë vendime nga gjykatë. Po një sekundë, se janë gjëra që lidhin njësër institucionesh bashkë,
Po më që po flasim për fakt edhe jo fjalë. Ti besoje di pse su hapen në koncertat apo se ke lexuar atë pjesë? Jo, nuk e kam lexuar, kam marrë, po kam marrë për dëgjuar fakt. Është okay, mi. Ka modernizim policisë dhe intensifikim të bashkëpunimit me policinë ndërkombëtare. Me ministrin e Europolit do ishte kush droga. Po ska kina, ja ta mbaroj. Ta mbaroj dhe s'kel direkt. Ka një si specializuar krimit ekonomik financiar pasi parave dhe investigimit asete kriminale. Dhe në lidhje me pastrimin e parave, ka rritje të transakcionet dyshimta dhe pra nga faza e procedimit deri në marrë vendime në përgjukata, janë bërë lëvizje. Dos, letërgjë suksesët e prokuroris, po flasim për Sami Tahiri. Po fitojnë, prokurori fillojmë në tërsi, në tërsi. Po, kjo anë e te. Mund të vazhdoj, që fajnë në gjikojnë të flasë. Tani do numrojë suksesët e Sami Tahirit. E para, aratisja e Klement Balilit, i kërkuar nga DEA Amerikane, i kërkuar nga Interpoli, i dëshuar dhe i vërtetuar si Escobari i Balkan. Disa është numri i personave në kërkim kur la mandatin Partia Demokratike? Klement Balili nuk është si njëri që vjedh në rrugë ose që merë 20.000 lek për ashashe. Për kërkim ndërkombëtar? Jo, jo, po kuptohen për këpo flasin. Disa është numri i atyre që ishin në kërkim ndërkombëtar kur ka mbaruar mandati e dy partive demokratike. A mund të mbaroj se kush janë arsyet pse është i suksesshëm Sami Tahiri? Ti mund të mbarosh, po ti mund të flasë çfarë duash ti, no? Patjetër që mund të flasë çfarë dua unë, se ndryshe merr një tjetër që flasë çfarë duaj. Jo, në kuptimin që ka dhe gjëra kur i thua gabim do ndryhyj unë. Kush është gabim? Që Klement Balili është një eksponent shumë i rrezikshëm që FBI e kërkon. Kush e tha? Po de amerikanë. Po jo, kush e tha ku? Ambasadori amerikan. Okej, vazhdo e dyta. Shtat kundërt. E dyta. Koalicioni i qeverisës në te. Ja, e dyta. Sepse për shkak të Klement Balilit edhe të aratisës Klement Balilit se ja hedhin fajin e tjetrit, kush nuk po e ka. Do ta jap fjalën. Kush nuk po e ka. Zoti Shafoko. Në rast se ju do më bëni oponencë për secilën nga çështjet, mos të kishit ftuar zot drejt përballë dhe e bënim debatin bashkë. Se ç'a bëj unë si drejtoj unë? Po mirë. Ti shikova tjetër partia demokratike këtu jam unë. Unë do të them çdo gjë. Okej, vazhdo. Që ta mbaroj unë, e kupton? Fjala për ju. E dyta, skandali i përgjimeve të politikanëve, të ambasadorëve, të gazetarëve me emsi Keçer dhe është e sot në proces në prokurori. Çështja Shullazi, shumë e famshme çështja Shullazi dhe është edhe sot në hetim i mbrojtur nga Samir Tahiri. 3. Vazhdo. 4. Skandali i drogës, raporti i BE-s. Raporti i BE-s, po. Patjetër, patjetër, mbasi Partia Demokratike, mbasi Partia. Do të bëni edhe gjykatë dhe prokurorë dhe tusi ku diun tani se çfarë bëni. Mbasi Partia Demokratike e ka denoncuar në mënyrë të vazhdueshme. Raporti i Bashkimit Evropian për drogën nga komisioneri për çështjet e brendshme në BE thotë që Shqipëria Faleminderit, zë vendin e parë në Europë për prodhim kanabisi dhe shitjen e tij në tregjet e palishme europiane. Po paharuar dhe sa janë shkatruar. Pastaj, po po. Pastaj vjen të shkatrosh ai parë. Patur parasysh në fakt. Vazhdojmë. I parë në rekord. Pra parë pa më radh, se nuk na kalon. Me Tahirin u fuqizuan. Lazarat nuk mbillet kanabis sot. Në gjithë Shqipëri mbillet, edhe në Tiranë mbillet, edhe në Tiranë, edhe në Dajt. Edhe në Shëngjergj, edhe në Zalë, dhe vetëm në Lazarat nuk bile të kanabis. Qeveria nuk thot që Lazarat nuk ishte politika ime. Kjo qeveri vërtet bile të kanabis, për qeveria i delë përbal kanabisit, si i delë përbal, duke e kanabisit, e kultivuar në Shqipëri është pes fishuar. Po pra po, kjo e shihë në statistikën politika ime. Së statistikën duar e shkatruar, apo jo? Qeveri nuk ka të duhet të bëj politik. Vazhdojmë? Okej, ja tala, se ngellëm, ngellëm vetëm të minisi projekë që mërë, minutëm, po, nuk kam baruar, po, Habilajt, se jemi vetëm të minisi para, ju lutem, Habilajt, prodhus droge, shpëndarës droge, që akullojnë me makinën e ministrit brëndshëm. E faktuar nga ministri brëndshëm, i cili e ka pranuar, e ka pranuar dhe ka thënë që e kisha shitur, dhe to që e kisha shitur në dëzez, kështu thot a i. Sot aktualisht, për herë të parë, mjeti sot ndjesërin, ina, sot, pas vendimit të pushimit të qesës nga prokuroria e Fierit, në vendimit prokurorisë shkruhet, sot aktualisht në regjistrat publik, mjeti AA 003 GB, është pronë e Sajmir Bashkim Tahirit. Pra, shkresa zyrtare prokurorisë, akoma sot e klasifikon pronë. Ska problem fare. Po, po. Vazhdojmë.
për herë të parë. Se duhet gjithë ato i ke vetëm për Ministrinë e Brendshme, se jo, jo, ka edhe për tjerë, pa merak se janë gjithë të mbushur. Për ta përmbledhur. Për herë të parë në Shqipëri janë zbuluar pista të ndërtuar avionesh me qëllim. Për kanabizimin, e thamë. Me qëllim drogën. Jo, për kanabizimin, si që ka bërë sa mi tani. Pra e thamë, është brenda pesë. Kanë rënë dy. Kush i bën ato avionesh? Se tani o shkollaj ta buzosh duke thënë. Nuk është vetëm kanabis. Ka për detyrë rendin e sigurisë këtu. Sigurisht, po e rëndësishme është që ta kanë detektohen dhe procedojnë. Jo, nuk u detektuan, ran ato, ran. Ran, se ndoshta se vin gjë. Sa milion rënd janë shkatruar tani? Ina tjetër, dhe sa milion rënd janë shkatruar kur e partizipatë. E vërtetë është. Riformato dhe Guido Guidi. E thon pra tjetër. Jo, jo, vazhdojmë, lutem tani. Ministri Samir Tahiri është i vetmi që ka pranuar që në zyrë ka pritur Durim Bamin, i famshëm, pra pret edhe për cilë trafikant. Që një deputet i mazhorancës e ka akuzuar për tentativë vrasje ndaj tij. Është ministri, të lutem, ta marrë. Është ministri i brendshëm që fsheu urdhër ekstradimin e Mark Frokut. Është ministri që ndihmoi në arratisjen e të akuzuarit për vrasjen e komisarit. Ku vërtetoni këtë fjalë, se vetëm akuzoni dhe jeti balt. Është ministri që mbajti të fshet dhe manipuloi provat për Armando Prengën. Është ministri. Sa është Elisa gjatë? Është shumë gjatë. Është ministri. Ka suksese aty pafund. Është ministri. Ai në gjithë mirë, ka sa mirë të irin. Lutem se s'ka mbaruar. Është ministri që në kohën e tij është djegu laboratori i kriminalistikës. Jo, nuk është djegu, mos e thuaj kot atë. Lutem jam. Të lutem se ka një emision të veçantë këtu dhe personat janë djegur provat në laboratorin e kriminalistikës. Referojuni të dhënat. Më fal për këto 3000 konferencë që keni bërë vetëm për Sajmir Tahirin, a keni ndonjë gjë mbi fakt? Ministri, ju lutem. Është përbaltur më sa? Ja keni dhënë rëndësi. Është ministri që ka vënë në krye të Ina, nuk është vetëm për 2 orë emision, nuk është vetëm. Jo, po lutem, po duhet t'i them se çfarë ka mos e ka bërë ai shumë. Ka një ministri pak shumë i Ina. Ne marrim ne mund. Keni 3 vite nga koja. Me fakte dhe me Po keni 3 vite që jetoni. Ka ujë dhe po shkoni. Keni 3 vite që jetoni. Jo, lutem. Po të lutem, më vjen shumë keq, unë duhet. Tani do flas edhe ti Ina. Është ministri i cili në kohën e ti me uniforma policie janë rëmbyer persona. Si Enver Stafuka si me, është rëmbyer dhe me uniforma policie zotëri. Po ministri policie. Po një vetë kjo është për vetë policit nuk po përdosi që ka më pak vrasje sepse numërojmë. Po ja mu i këtu, kur të duha në stjeli, po nuk i rëmen që rëmen. Ja mu këta japë, vjen e biçaku me 2 milion euro. Janë 20% e punojnë të policisë që janë lërgojnë vetëm për lojdoj dhe veprës penale kërë. Do në të flisti për Tahirin, vazhdojnë për Tahirin. Dere atë pjesën tjetë tjela më bëjnë. Ja mu i këtu, me i vërtetojnë, do kemi që po, do zotik më që po, ju lutëm. Unë dua të ndalem, me që e nisëm edhe emisionin duke folur për grabitjen e sotme të ndodhur në Rinas, nuk keni faj, zotik Qafoku, që ju duket normal. Normale, se tashmë është kthyer në normalitet, edhe kolegët përballë. Nuk e thash atë që duket normal. Po normale duket se duket çu, domethënë në këtë vend ku flitet sot që në parlament kemi deputet që duket mua normal. Kanë background, po tash në këtë emision të flitet, ne po flasim për keq për qeverisjen gjatë tyre 4 viteve. Sa njëri këtë tani lutem se po se po trajtohet kur jam gjestar nga politika Shqipra, po flitet me Shqipra me sukses. Po flor po unë të pyet. Nuk thosh që është normale, se nuk e tham, nuk e thash që është normale. Po ti po flet që është për të normale. Po thash që është normale. Po jo se ti thash që është normale. Të lutem. Për sa i përket grabitjeve, të lutem të shapullim të. Okej. Grabitja e thasve me para në stacion e trenit, grabitja më e madhe e një banke të nivelit 2 e ndodhur në 13 shkurt të vitit 2015. Grabitja e një filiali banke pranë zonës së ish stacionit trenit u grabit në mes të ditës nga personat maskuar dhe ende në kërkim. 1. Është çështje e tim nga prokuroria. Grabitja në aksin Tiranë-Rinas. Grabitje janë 4. Po, e ndodhur në 30 orë të vitit 2015. Persona të veshur me uniform policie arritën të merrnin një sasi prej 3.8 milion euro në aksin Tiranë-Rinas. 3. Grabitja brenda aeroportit të Rinasit, që s'ka ndodhur ndonjëherë. Merite Sajmir Tahiri. Po s'ka ndodhur. Është grabitja më spektakolare. Po të flasim me historinë. Grabitja e 30 bushrave të vitit 2016, kur persona të maskuar dhe të armatosur grabitën në pistën e avionëve në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, një sasi të konsiderueshme parash më shumë se 1 milion euro. E katra, grabitja e sotme hollywoodiane, ku dhe vetë rojet, prit, po tash do bëjmë zhurmë. Kur ti sot kishe filmuar edhe vetë
rojet e bankës private që tonin këtu ka dorë shtetit tonin. E ke parë vetë në televizor sot besoj. Kjo është një tjetër, besoj se e ke parë. Ne ke parë, ne ke parë një rojë bankës. Kjo është jo më pak e rëndë se 21 janari ku ke katër klima që sot akoma janë. Zoti qafoku. Zoti qafoku. Guximin për ta bërë. Zoti qafoku, të lutem, me që po flisim shpar për pjesën e kanabisit, është e vërtet e përmendën Lazaratin, kolegët e nderuar. Dhe sot është një statistikë shumë interesante, që e vetmja zonë në Shqipëri që nuk mbjell kanabis, sot është Lazarati, sepse është kanabizuar e gjithë Shqipëria. Kjo nuk është trofe. Nga raporti i Guarda di Financias, për monitorimin e vetëm 17% të territorit të vendit tonë, përsa i përket kultivimit kanabisit, ka rezultuar vitin e kaluar se sipërfaqja e kultivuar me drogë është 5 fishuar, me që donit statistika zyrtare. Sot e kemi fare qartë se është shumë e thjeshtë që një unë duhet ndalim edhe ke pjesa e të rinjve, që për një të ri ofrohet një model shumë i qartë, punoke ara e kanabisit, merr atë 20.000 lekëshin në ditë, duke pastruar boçet e kanabisit, detyrohet si sklav të hedhësh votën ditën e votimit, se ti hym edhe proceseve të votimit që i mirë administron, se e kemi parë se çfarë procesesh votimi ka bërë ky ministër dhe kjo qeveri, në tre raste, në zgjedhjet pjesore në Korçë, në zgjedhjet pjesore në Dibër, dhe në zgjedhjet lokale në 2015-ën, për cilat është prejur fare qartë edhe raporti ose bëhe odirit, në cilat 53 rekomandime nuk janë zbatuar nga Partia Socialiste, që është përgjësi, menaxhimi i zgjedhjeve është përgjësi e drejt për drejt e ministrit Brendshëm. Kemi pra dhe një tjetër rekord. Jo vetëm. Mos harojmë më rekord. Ose është menaxhimi vetëm e drejtë për sigurisht është edhe i kryeministrit, as diskutohet që është e kryeministrit. Gjithë faktorët bashkë të zgjedhje, nuk janë vetëm. Nuk është vetëm Tahiri. Është e çuditshme, e tha dhe unë fillim të emisionit, se si zoti Tahiri është ministri më i gjatë i Brendshëm. Me sa duket e ka një sukses. E ka një sukses, e ka një sukses si zotëri, e ka një sukses, ka arritur që ta kthejë Shqipërinë në një Kolumbi të vogël. Ka arritur që të na kthej në shtetin. Ja ta them. Ta ka thënë raporti Progress raporti më 2013-ën, 2012-ën 1% e azhuar. Tani do kemi publicitet edhe do të jetë 75%. Kurse 2014-ën 99.4%, 99.8% parcelat e evidentuara. Jo më është kokë. Publicitet. Tani këto mund thoni. Shifrat, kur merë atë website-in e PS-së dhe e fillon e marron me i herë, duke mi sikur... Të lutëm, se çfarë është Thelbi? Po, atë problem do të flasim për Thelbin, flasim për Thelbin. Atë mund ta lëmë basirin të flasë. Ju lum, atë flasim për Thelbin. O Flori, të lutem. Edhe po këtë jam i gati që të flasim për Thelbin. Ky është një ekspert që tash un. Është një ekspert i kriminalistikës që thotë. Po më gati të flasim që kur vritet njëri është krim, kur vritet mira është statistikë. Ja si puna e 21 janarit për shembull. Tani, se këtu dhe bëtë diferenca e... Po jo, jo, është të të kretari juaj e kam bisu të 21 janari se ka qënë ministri Brendshëm. Se da ka në tonë, a i një pasë të në përgjeshëm dhe i dhe i përgjeshëm. A i një pasë të në përgjeshëm dhe i përgjeshëm. Po si është kjesharat? Po si plis, ako ma s'ka me... është kretari të sësaj. A i është kretari të sësaj. A mund të qashë bëjtë janari? A bëjtë pjullu për si janari? Përse, kryeministri? Dhe agjencinë zbatimit ligjit sot nuk e kërkojnë ata kasetë pretenduar si të zgjuar. Përse? Flasim për ministrin. Përse? Sepse do të dalë organizatori kryeminist armatosur. Le të dalin çfarë do të dalë. Para se nuk ndryshon. Përse nuk e kërkon? Ke në 21 janar. Përse? Le ta kërkoj. U vran 4 vjet në protestë. U shpengon. Dhe gjykata. Dhe gjykata. Përse nuk e kërkon? Përse nuk e kërkon? Dhe gjykata. Përse nuk e kërkon? Përse nuk e kërkon? Para një muaji. Përse? Flasim me fakte. Po thuaj, u shpengon. Ministri. Atëherë, përse? Shko, nuk ka rëndësi. Mos i bëj më kusht. Atëherë, të pas gjë nuk ndryshon fakti. Të ndriçoj transparencën. Lert mbaro. Të ndriçoj ministrin e Brendshëm. Jam vënë liberalizuar politikën shqiptare. Dhe para 2 muajsh, më kundër rase, të çfarë ata shkimi viktimën e 5 të 21 janë. Ai do të mbaroj pa filluar urgjencë. Ka sot bashkë ndaj. Djali
Pra, para 2 muaj gjykata ka shpallur dhe viktimin e 5 të 1 janarit. Me vendim gjyqi, sepse ka kryer 10 vrasje. Kjo lidhet me Tahirin, pse nuk hetohet? Nisë janë hetohet. Asgjë. Pse nuk hetohet? Çfarë ndodhi? Ora fillojmë të nuk hetohet. Okej. Çfarë do të vënoi drejtësia? Okej, se ngelen vetëm drejtësia. Megjithatë sot policia shmbrojtë qytetarët, ë? Do të shkojmë brenda. Do të shkojmë brenda. Basir, për ta mbaruar, të kalojmë ministrin tjetër. Na bëlem se kanë kaq shumë ministrin më të inkriminuar. Mesme me policat e akademisë. Kolegët e nderuar. Tani Me që i kemi modele dhe fatmirësisht në nivele ministra. Ja diferenca vlaje me një me shkollë të mesme që i bëtë kolonelit Gjerak. O, Flori, lutë, Flori. Lutëm, Belin. Ka tet policë model që bërë në akademi të lartën, një shumë diferenca të lartën. Të është të një, të tonë që flasim. O, Flor, të lutëm. Oke, pra, po flasim për thelbin, pra. Për thelbin, pra, po flasim. Po, pra, po kështë të një diferenca shumë e malë. Ju më bështes një policë me të mesme, ne po më bështesim një policë të edukuar dhe me akademi të shkollës lartë. Të po flasim. Të po e në duja ndryshime të tonë. Flori, Flori, talëm. Ka një manipulim të frikshëm të dhënave të policisë. Pse? Kjo është vepër penale. Pse? Pse? Ke prokurorin fatkeqësisht. Dashamirësit e fakteve që un kam përballë vjen mirë që i dëgjojnë dhe i dinë. Çdo thotë kjo. Një nga faktet që askush nuk mund ta kundërshtojë jo këtu, po as gjykata, është fshehja e mandant arrestit për Mark Frock. Çoj prokurorin. I provuar se është i fshehur, a? Po ti keni dëgjuar ndonjë fakt? Jam duke thënë. Po çojmë të denoncojmë. Tani, po provuar. Po provuar jam apo? Çe, prit, prit, prit. Po shungut kush? Çeje, kush ky tani? Kush? Ministri i Brendshëm, drejtori i përgjithshëm i policisë. Kush marr frogu tani? Në burg se u provua. Kush e fsheu ti kam? Kush? Pasi u denoncua nga opozita. Po lere ku është tani ku është? A u fshe? E ku fshe? E ku fshe? A u fshe? Manipuluam. Ku do ishte? Po ti bëre qeverinë me të mos e kishe mandate. Deri tani. Do të ishte. Ku se futin parlament Mark Frogun? E kuptoj. Ku do ishte? Po na di. Qeveria e tjera. Ku se futin Mark Frogun parlament? Mark Frogun ishte majorant. Basir, të lutem. Pra, Basir, un po them që kjo është fshehur për një vit. Pas denoncimit dhe ku shkojnë e dim të gjithë. E dyta, keni pasur ju një emision, që unë kam ndjekur shumë interesant, për shifrat që edhe Flori i lexoi pa marr frym, për rastet 85. Kolegu ju në ndërruar Flamur Vezaj, kishte marrë të gjithë njoftimet e policisë së shtetit zyrtare për 365 ditë dhe i rezultoni 97 vrasje. 12 vrasje i na i bëri transparente policia se i kishte fshehur. Tjetër, unë po i them, një tjetër e dhënë e cila... Po dhe merë organi zyrtar të merë rezultarë. Jo, komunikatë zyrtare, policisë. Komunikatë. Kushtë i ka bërë mund të shkoj për ndjekje penale, me gjatë nuk mund përdojnë. Kushtë të shkoj? Institucionin e ministrit për veprimet sigurisht, kur fshe vrasje po, kur fshe vrasje dhe ministrit, por dhe kërë ministrit. Nuk ka të lera, ta falim ministrit se gënjen kurse qytetarin jo, nuk ka të ligji është i barabartë për gjithë. Sigurisht. Një dhënë tjetër, cilën unë edhe kam shkruar, është ka deputet të tjerë, të cilët janë dënuar për trafik droge në parlamentin shqiptar. Dhe majoranca, ministria e brendshme i ka vendimet e dënimit të tyre, por nuk i bën prezant. Dy prej tyre unë edhe i kam shkruar, se kjo është politikë. Nuk është politikë. Politika është dy prej tyre vendi për të hequr dy prej tyre janë të njohur. Janë të njohur nga i gjithë. Edhe vazhdon procesi verifikimi derisa të marrojnë mandati në 18 qershor. Pra janë dy deputetë të majorancës. Nuk e di se do dalë bilanci ku janë këta. Nga janë më shumë. Kudo që të jetë. Por dalë bilanci. Dy prej të cilëve, Kosta. Dy prej të cilëve nga këta trima. Dy prej të cilëve. Para dy javësh, unë kam bërë shkrim. Njëri është deputeti i Elbasanit, tjetri i Beratit. Njëri dënuar me 12 vjet burg për trafik fermë me droge në Itali dhe tjetri për 15 vjet trafik droge në Zvicër. Kam i pyetur Basir. Lidhu me grabitin e sotme, si gazetar me shumë përvojë në kronikën e Zezë dhe sidomos me mbulimin e proceseve hetimore. Si e shikoni për një periudhë, një vit e gjysmë, sepse mendimin tënd dua ta kem dhe dua të dëgjoj edhe për faktin që e di që nuk do jetë politik. Do me thënë, për i të vërtetës Basir, ne dy kemi një bashkëpunim kur punojmë te gazeta Koha jonë me kronikën e Zezë, gjë e parë që shkon në mendje është që aty ka diçka nga brenda. Dhe të thuash që ato lek u grabitën dhe ka fajin Samir Tahiri, nuk shkojnë. Do të thënë që të di banda e grabitësve se ku kalojnë parat dhe në një rrugë jo dytësore, jo në një fshat të humbur të Shqipërisë, po në rrugën me densinë më të madhe që ka, do të thënë nga Tirana në Rinas, nuk mund të ndodhë ndryshe. Tani parat janë vjetur. Dhe për i të vërtet, pardje, Samir Tahiri, ministri i Brendshëm, ka bërë një ngathirrje e tij pikërisht këtë si shqetësim.
mund të jetë edhe një ngjarje për ta shkundur edhe një herë këtë lloj biznesi të policisë private dhe këto shkaqe dhe këto surpriza ndodhin në politikë dhe në biznes në këtë partneritet në fashën e PPP në 3P të bukura, por çdo të them ne partneritet publik private keni shpikur këtë vjetje fantastike. Atëherë, duhet të them tek këto pesë rase, me 180.000 lekë rroga i policit, çfarë do bëni sot pas? Mos ja firmos kontratë. E ka private, e shpizit private. A i ka firur ministri i bërëm së ndije, nukrit e private, e ka ide shumë interesant. A i ka firur për të kërkuar logaritë si e në interesit. Po, shumë të dyre ministri. Nuk thash ti ka vjetë ministri, po them ti ka vjetë i shoki ministri, për shumë. Ministri ka firur për ministri private, dhe ju ka firur shtërgoni i vida të si e në interesit. Dhe ju ka kërkuar madhja të rrisit e rrëve të politikore. Jo, mëzvraponi, është në vendet e rralla në botë ku nuk plaket skandali. Tradizjat. E di që ndodhë në mazhorancë, i shef deputet të mjesë, aty që ka ndodhë skandali, ha, thot, dhe i ndarë kja mund, nesër plas tjetëri. Edhe pjus njërë kushe ka rralën, pjus njërë tjetëri. Që ka ndodhë gjithmonë? Jo gjithmonë. Në këtë incident? Ku ka ndodhë, ku ka bëvakini? Për e ashtuar, ku ka bëvakini? Asë gotë në verës ka ndodhë si me këta, mo. Ure, a i keni pa, ku që ato ka bëvakini? A i keni pa, se mos, mase e pas kam parë vetë mundë, a i keni parë ministri, ka shpeti arru, ju me jo, fatë janë fakte. Ka ndodhë? A ka ndodhë njërë në këtë vëndë që të dali ministri i qeverisë? Nuk janë argumenta këto, nuk ju vjen njëri me 18 me shkurt më. Mos e merri njerëzit kod me 18 me shkurt, po merrni një gjë. O Flor, a ka ndodhur ndonjëherë në këtë vend që të dalë ministri i drejtësisë? Po. I vendit dhe thotë që aliado të partnerët tonë ndërkombëtar të huaj, shërbimet inteligjente të vendeve tuaja i kanë kërkuar kryeministrit të vendit se ta ka thënë ministri i drejtësisë vërtet jo. Pse ta provojmë vërtet? Pse ka thënë ministri i drejtësisë i kësaj qeverie? Po ta provojmë nga ata besuesi vërtet jo. Po ta provojmë e ministrit të brendshëm. Në fjalë çastë me dëgjuan e lloj historisë. Po ta ka thënë ministri. Do të kalojmë në kalojmë lloj historisë. Po ta ka thënë ministri. Ne kemi të shumë fjalë lloj historisë për kryetarin e Partisë Demokratike. Po pa u faktu. Po faktet janë që ministri ku ndodhi se një nari ishte Lulzim Basha. Ora po flasim për ndodhi se një nari ishte Lulzim Basha. Ishte ministri Lulzim Basha. Po çfarë them unë? Ju ju bën rrugës se do të kishim bërë asnjëherë. Më fal se nuk e ka. Nuk e ka deklaruar ministri Sushi. E deklaron. Se se po unë di këtë që ministri ishte Lulzim Basha. Ka kaluar pak më parë. Kurse ti më thua tani se sa njeriu në momentin se kurse se se aksion më parë. Në qoftë se ai ka diçka mund ta çojmë prokurimin. E ka çuar. Fiton. Fillon kryesisht. Ministri i Financave, Ekonomisë dhe Energjisë dhe Industrisë. Të ndjekim të treja për pjesën dhe kthehemi në cili ka bërë atë. Ministria e Financave, Shkëlqim Cani, Arben Ahmetaj, vlerësime. Shlyerja e borxheve, kritika. Nuk ka rritje të ndjeshme të ekonomisë si që është e premtuar, dështimet me doganat dhe tatimet. Ministria e Ekonomisë, Arben Ahmetaj, Milva Ekonomi, vlerësime, klim pozitive ndaj biznesit, reklamimi i ekonomisë, kritika, masivizimi i koncensioneve, mungesa investimeve të huaja. Ministria e Energjisë dhe Industrisë, Damian Gjiknuri, vlerësime, reforma në pagesat e energjisë, investimet në cash, kritika, koncensionet. Faleminderit, jemi në studio, zoti Barjaba, për tre ministri, financa, ekonomi dhe industrisë e energjisë. Kanë ministrit të cilat, nuk po flasë për ministrit, po flasë për produktet, e qeverisës në fushën e ekonomisë. Atëherë, për financat, Shkëlqim Cani dhe Arben Ahmetaj, dy ministra. Kemi pasur
Qeverisja ka garantuar një rritje... Jo, trudhe performanca e dy ministrave njerë. Nuk do vë, not ministra, nuk do të them, kemi pasur një rritje ekonomike që është rritur me mesatarisht 1.5% në vit, rritje ekonomike. Nga 2013 në 2016. Çfarë ka prodhuar? Dhe kjo, çfarë ka prodhuar? Punësim? 300.000 vetë. Punësim, po, 167.000 vënde pune të reja. Në parcelat e ashash. Jo, 167.000 nga të cilat, po do të jap me numër. 60.000 në buqësi. Ose një mirë të punë, 35.000 në industrinë mbetjeve. Mos mbulohet dielli me shosh. Dhe 20.000 në turizëm. Ku vënde pune të reja? Të reja? Po, të reja. Në Shqipëri. Dhe 30.000 vënde pune të reja. Me Maqedonisë, me Malizisë, me ndërmjetësimin e shërbimeve publike të punësimit. Pa janë 167.000 vënde pune të reja. Formalizimin me punësimin e ri. Zoti Barjaba, kam një pyetje. Kam një pyetje. Zoti Barjaba. Dhe do gjesh, që në vitin 2013... 1.5%? Rritje ekonomike, 180.000 vende të reja pune, po shtetet bashkura që e këshin 3% dhe këshin për pak punësimi. Të dimi gjë, që Shqipëria, gjatë 25 viteve, ka pasur një rritje ekonomike varfëruese. Edhe kure kemi pasur, rritje ekonomike shtetet bashkura dhe Shqipëris, 12%, 10%, ne vende pune nuk e i produar. Dhe asjerë nuk ka ndodhur që për 3 vjetë të hapin 167.000 vende pune të reja. Hap statistika dhe instati. Hap statistika dhe thot. Instati dhe thot. Ishin punësu 300.000 shqiptarë. Instati dhe thot. Në vitin 2013, në tremujorin e fundit të vitit, ose në tremujorin e partë të vitit 2014, në bujësi kishe 415.000 vende të punësuar. Në tremujorin e fundit të 2016, kishe 475.000. Ke 60.000. Zotë Barjaba, në cilën bujësi, Barjaba? Kam i pyetje. Kam i pyetje, Zotë Barjaba. Ke vajtur herë në dyqan apo jo? Po, është e vërtet. Ke vajtur? Dhe për herë të parë. Ke vajtur në dyqan të blesh domate si vjet apo jo? Dhe për herë të parë. Ke shkuar në dyqan? Po ndodh në Shqipëri që krahas rritjes ekonomike, megjithëse rritja ekonomike është modeste. Kosta, e ke rritjen ekonomike të dera shtëpisë. Lutem, një pyetje shumë serioze. Kosta, ke vajtur në dyqan ilaçes ndonjëherë? Ke vajtur? Edhe pse rritja ekonomike është pra në ritme Ore ke shkuar shqiptarët ka prodhuar më shumë vende pune se çdo periudhë tjetër të rritjes ekonomike. Ke vajtur në treg. Dhe është e repar. Ke vajtur në treg. Është e repar që rritja ekonomike. Po dera e mbarove fjalën. E mbarove historinë e partisë tani. Ke vajtur në treg. Sigurisht që fjalën e partisë. Zonja Doracaj po. Por ke vajtur në treg. Po vajtur në treg. Si vjet? Dhe un po them, më thua ku janë vende pune se po them janë kaq mik. Po ti më lexon historinë e partisë, mos ti dëgjoj. E kam ke dhënë provim dikur atë. Si vjet, në treg, në Tiranë, ti nuk e ke pasur 1 kg domate më pak se 1000 lekë, sepse ka prodhuar hashash dhe jo domate. Ti më thua bujqësi mu. Zonja Doracaj, zonja Doracaj. Bujqësia, po në bujqësia është ajo. Dhe të dim, dhe të dim, rritje e prodhimit. I ke pyet ato shitësit e lagjës, ka thonë, që afer jemi. Qa bojnë ata? Nuk e se domate ka tregu. Nuk i vendos. 1000 kg. Në kulmin e sezonit. Po bashkë PS-ja ka një fatkeqësi të madhe, fakt që sa herë merr pushtetin kur e LPD-ja e merr grop. Megjithatë, po ti referohemi çështjes të statistikave. Po, zonë Doracë. Ato vendet e punës kur ti vlerëson mbas statistika apo jo? Dhe kjo çështje e formalizimit ka qenë punë të zeze, apo puna e zeze nuk regjistrohet si numër, apo jam gabim? Sa është? Ke 72.670 të reja. Shikoj që bëjmë doganat tatime, sot e kësaj dite. Doganat e tatimet. Lërëni, lërëni të ujë. Kërë formalizimin e kononi. Më falë. E toni Shqipëri, apo nuk dini nga zyra të. Më falë. Në hapi, sikur se ikin kudo, më sikur se ikin kudo. Nga zyra të. Sikur se ikin kudo. Sikur se ikin kudo. Dhe po të krasovim me... Flori, do të më është i fjallë në bastaj. Formalizimin në sektorin e bushqis, ke 29.700 Dini nga zyra se jeni në gjendje të mjerueshme statistikore. Këto pjesë ma di mirë se njihemi dhe jashtë politikës. Dini nga zyra sepse jeni në gjendje të mjerueshme të dhënës. Pendimin e provimit vendas duke ofruar paketa mbështetje reale për bujqësinë dhe për industrinë punuese. Me që keni merë këto raportet nga institucionet e tjera. Të pak të ngjitëse se ti ka dhënë partia dhe ato. Jo, ja
Keros dhe ato, ngjitset aty të letra. Ja po të referojnë progres raportit. Po, kishe vënë gjurë tjetër. Pra, rritja për çdo vit e GDP-së së krahasuar me 2013-ën. Raporti vlerëson se këto rezultate të mira ekonomike kanë ndikuar dhe programit të rrethë. Më lër ta mbaroj. Mbaroje. Si tregues pozitiv. Dalin nga zyra se kanë e ka marr nga Dalin nga zyra nga brenda. Si tregues pozitiv. Minutë të lënë ta dëgjoj. Uljen e nivelit të papunësisë. Flor. Uljen e nivelit të papunësisë. Luftën ndaj informalitetit dhe reformimin e sektorit të energjisë elektrike. Tani këto janë për progres raportin nuk janë gjëra që po i them. Zonja Dorace, kam një pyetje. Shkëlqim Cani Albena Meta, vlerësimi, o Flor, të lutem. Nuk dua të bëj vlerësim për individ, më ka pëlqyer gjithmonë. Jo, s'kam asnjë problem me kështu. Kryeministri që ka dhënë nota të drejtë, ka dhënë nota të drejtë. Me fakte të vërtetë. Okej, Flor. Për tre ministrit, financë, ekonomi, energji, industri. Shifrave sepse po s'prapë si humbar. Jo, po i humbar. Vazhdo se një lloj. Po falkuna vrehet me këtë. Ata janë manipuluar gjitha. Për të bukur i kemi gjithë bukur. Hapim me websajtin e PS-së dhe i shohim Shqipërinë. Si ja Facebook? Si ja Facebook, po. Facebook. Jo, Facebook, por dhe do të them këtë që e konfirmuar. Besoj që nuk keni në dyshim për sa i përket këtij raporti. Për kë? Për cilin raport? Dhe keni rritje ekonomike 3.4% në 2016. Në 2015 ishte 2.8% të faktuar. Çfarë mos kemi? Pra, po të referojmë edhe Standard & Poor's, kemi që Shqipëria kategorizohet tek B+. Kategoria B+. Po për asgjë për kucët edhe për çmimin, për pastrimin e parave, për A+ për azilant dhe deri në vitin 2020 është e konsoliduar. Pra, ekonomia shqiptare ka hyrë në një rrugë të sigurt dhe kjo fal reforma. 45% e shqiptarëve jetojnë më pak se 5 dollarë. Po disa ishte kjo shifër të gjatë. Po për 350% ishte. 2013 ishte 6.2%. Ky 45% ishte paguar në energjitë elektrike dhe paguante pjesa e qytetit. Po ky pra shtepi sepse zonjusha Zhupa foli që parë për Thelbin, dhe unë duhet të them për Thelbin tu. Dhe që të kuptosh Thelbin, duhet të bësh një krahasim ndërmjet atij mentaliteti dhe këtij mentaliteti që është mentaliteti. Dhe unë po ju them, qofse juve e quani arritje që e degradut shërbimin e operatorit energjetik shqiptar, qofse juve quani rruajtje, do ta çoni edhe më pak. E keni mision këtu. Atëre tu ndajemi sepse jemi komplet ndryshe në filozofi. Po 40% pa punë. Sigurisht që kemi 35 vjeç që keni këtë rekordin e papunësisë në trimë. Nga një model, nga një model për të funksione solide dhe të besueshme financiare, siç është OSHE-ja sot që flasim. OSHE-ja, po absolutisht me rezultate pozitive. Para 2 muajsh ikën dritat edhe në stadiumore Tirana Partizani ikën dritat ore. Po ndodh për të parë që operatori sistemi shpërndarjes investon në rrjet, investon në ditë në çdo lagje për krye qytetit, investon në kurse normale. Kurse filozofia e vjedhjes dhe të paguante qytetin sepse pjesa më e madhe e Shqipërisë nuk paguante për efekt elektoral. Nuk ka shuar gjikuri doli. Kjo është turpi që ta mbrosh. Kjo nuk është logjik që ta mbrosh. Dhe më vjen keq sepse je djalë i ri dhe kemi perspektivën përpara, por që të mbrosh. Ju pleqë kalopande, ju pleqë nuk e shikoni kështu. Absolutisht jo më po i bëj thirrje si bashkëmoshatar. Si bashkëmoshatar, me që ka nxjerrë edhe një bluzë protesto. Protestosh për një gjë të drejtë. Po, jam shumë dakord. Lutem kamera. Kamera, lutem regjia. Protestosh. Mund ta fokusosh video, të lutem. OSHE është në rrugën e dur. Po, mirë, po. Kjo nuk duhet normal. Po, kam ndërmend unë protestoj. Nuk është problemi teknik. Problemi është tek ato që kam ndërmend protestoj për ato që keni vënë krye të partisë atje. Tek po vija këtu, janë tek po vija këtu komendoja. Kemi gati realistet edhe me sinqeritet më të madh. Kemi gati rreth 2-3 javë që jemi mbeduar bashkë me kolegë bashkisë dhe për studentët. Njësin time, atje në njësin nëmër 2, që po merë me pjesën ndryqimit dhe regullimit e infrastrukturës, rrugve e gjitha kohë. Hapë. Nuk artë shumë keqë që për 2 javë... Protesto, mos mungo, eja dhe ti, 8 në shkurt, ora 12. Belin, do të të ndiqka, Belin, do të të ndiqka, Landi, se shumë në cishme kjo. Ka rreth 2 javë që jam të rrend duke u marrë me problematikat vogla të ndryqimit, rregullimit infrastrukturës njësintime. 4 vjetë nuk është bërë asgjë. Po ta them këtë
sepse këtë Florit tani duhet ta kuptosh shumë mirë asgjë Florit. Ai lideri që ju veç atë kryetarin e ministrisë. Ky është koncepti që na ndan neve këtu. Ai lideri që keni 4 vjet ne ju nxjerr juve nesër në protestë. Na kalove në ja më e madhe për 4 vite, për 4 vite, për 4 vite ne kemi për 2 javë jam bërë shumë gjëra që janë për 4 vite. Okej, okej. Një fjalë juve ka diçka. Ne ti fjalë. Dua t'ju them këtë, rezultati forcë. Florit, të lutem, të lutem. Ju vetë flasim për ekonominë pra. Flasim për ekonominë. Stop. Mbaroj. Do ta prap fjalë. Po, vetëm një çkurtër. Të lutem. Jo, jo, jo. Flasim për çkurtër. Po, fat mirë. Hajde pra të numra. Florit, lutem. Rritja e flasim për thelbin. Okej, këtë është trefishuar. Rritja ekonomike është trefishuar. Ku? Si, ma e pak dhënën nga sa në sa? Nga 1.1% në 3%. 1.1% ishe në 2013. Në 3.3 ishe në vitin 2016. Po shifra e azil kërkuzve, sa është fishu? Shifra e azil kërkuzve është konstante. Po konstante, është konstante. 300.000 shqiptarë për të... Po si ka mund të gjithë, po si ka mund të gjithë, ja ta themu. Po si ka mund të gjithë, po si ka mund deri në vitin 2016, shifra e azil kërkuzve dhe shifra e njerëzve që ka lënë Shqiprin, po? Ka qenë konstante. Si konstante, jepe numrin, sa? Ka qenë 27.000 në vit, si rëz... po ta marrën si periud. Po, jo, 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 bazuar në qasë të dhënë e ke. Bazuar në të dhënë, ato ali shtë të bini që në vit. Oke, oke, Ina, Ina. E filloj, po, unë nuk mundova mos në deklarë. Tre ministri. Jo, jo, po, tre ministri. Ti nuk ndërpretë është të fare, di unë. E filloj me Ministrin e Gjiknurit, ka një bilancë të pasur me viktima të cilët kanë vrarë veten për fatura energjie të papaguara dhe në burgjet qytetare. Ina, të bëj një pyetje me këtë me që të bëj një pyetje. Arin Doda, Klajdi Muça, 12 në zgabon, 12. Nën Barbulla, Qamil Zela, Lazar Nazi, Altin Myftari dhe Gjovalin Gjini. Ina, keni shumë të drejtë të jeni sensitiv për këtë dhe besoj çdo njeri, jo vetëm një ndryrje të vogël. Dhe çdo njeri, po flas mbi vdekjet e. Jo, çdo njeri do ndihesh keq. Kam një pyetje. Partia Demokratike në këtë do të thonë nëse do ishte në këtë situatë, ç'do bënte? Si do ta ndalonte këtë? Këtë fatkeqësi. Do linte vazhdimi në një gjë është e sigurt, faturat pa paguara. Nuk mund të lihen në mëshirë të fatit, pasi mundësi ekonomike. Si do ta zgjidhin ti? Ne kemi një zgjidhje në programin ton për pjesën që do të vim, që familjet në nevojë. Kur do vini? Kur të vim pushtet tani në qeshor, në 2018 qeshor. Po të lutem mbi vdekjet e njerëzve, nuk besoj se. Po si do ta zgjidhin ju po them? Po ta them si do ta zgjidhin ne, sepse ne kemi vendosur që qytetarëve me ndihmë dhe në nevojë dhe me asistencë ne do t'i paguajmë dhe ku do i gjeni këto deri në 200 kg do subvencionohen nga shteti. Po ku do i gjeni shteti? Janë 230.000 nuk do shkojmë në buxhetin e shtetit për palma, Jaguar, edhe për orendi, edhe për mobilje, por do të shkojë për financimin e 200 kW-ve të parë për gjithë familjet nevojë dhe nuk do kemi më raste kur lideri i opozitës, nuk e di kush jetë zoti Rama, zoti Veliaj, Flori do ta di më mirë. Ju jeni në opozitë, flisni për liderin e opozitës. Nuk e di kush do jetë, nuk do ndodhi më që të shkoj, të takohet me banorët dhe të thotë. Vetëm pardje, në bashkinë Kamës kemi mësuar se ishin hequr 420 familje nga skema e ndihmës ekonomike, vetëm se ishin me biletë të jafta, në sa i përket koncepcionit, dhe kemi marrë vesh një kriter të ri, që vetëm kjo qeveri mund ta shpikte, është rekorderi edhe ky, merite kësaj qeverie, që sot një nga kriteret për përfituar ndihmën ekonomike është se duhet bësh check-upin me detyrim. Po. Në mënyrë si po, o Kosta, do të them. Shko. Si dëgjoj. Po Kosta, duhet të më bësh, po ti më ndihmon më pas vjedhjen me ditës ekonomike, po dëgjoj. Po dhe pranon, po kjo është vjedhje shqiptare me ditës më, me këto konstruksione. Në ndihmës ekonomike. Jo pra se po flisim. Ju lutem, s'u kam. Tani ndihma ekonomike. Ndime ekonomike. Po flasim. A bim dakord bash të mbaroj Ina, po mbaroj Ina. A bim dakord të mbaroj ndimin ekonomike? Jo, jo. Të mbaroj ndimin ekonomike. Të mbaroj ndimin ekonomike. Të mbaroj pasaj. Flipa se kanë dalë nga skema e ndimës 40 familje abuzive. Se kishin nga një divan. Ndimin ekonomike. Edhe nga një makinë që mbaroi me karburant. Jo, ai divan. Ju lutem, ndime ekonomike. Me vaksinimin e fëmijëve për ata që nuk shkojnë. Zoti Baraba, mund të mbaron sepse keni folur për këtë. Është kushtëzuar me check-upin, me detyrim. Kushtëzuar ndihma ekonomike. Me check-upin, me detyrim. Me që ju i dini dhe rezultatet e famshme të check-upit. Që fëmijët i dini dhe rezultatet e check-upit. Ato fëmijët do vëjnë në shkollë. Qeveria Rama erdhi me premtimin që i dini dhe rezultatet e check-upit apo. Kjo nuk është dalin gramë probleme prostate dhe me shumë motivim. Ky është një motivim që qytetarët do të përfitojnë
Po shërbimet që ju ofrojnë. Okej, okej, po se okej, po nuk jemi shërbimet. Vazhdojmë me tjetër. Po nuk ka mbajtur asnjë premtim. Erdhi me premtimin që qytetarët do të paguanin më pak energji elektrike. Po. Dhe 56% e popullsisë sot konsumon 9300 kWh, do thotë që paguan më shumë energjinë elektrike. Ky është raporti i erës. Janë 91400 qytetarë që janë bifaturuar sot nga OSHE. OSHE-ja ka shtuar 91400 qytetarë. Të dhëna zyrtare nga raporti i erës. Sot janë shtuar borxhet e reja të pambledhura 13 miliard lek nga OSHE-ja. Janë shtuar. Të, po janë shtuar, pa tjetër, lexojeni dhe t'i merrni vesh. Janë detyrimet që kanë qenë. Lexojeni raportin e erës. Janë detyrimet që kanë qenë, nuk janë këto ministrave të tjerë. Po pra, raporti i detyrimit do të jetë. Raporti ekonomik. Raporti i Bankës Botërore. Kjo është një radhë tjetër. Ju kuptoni modelin ekonomik tjetër, e kupton ku janë. Nëse ata ndejnë. Lutem Flori, Flori, lutem. Po. Nëse ata ndejnë një studim, dikush ka thënë dikur një statistik, un po ju them që raporti i Bankës Botërore tregon se 46.2% e popullsisë jetojnë më pak me më pak se 5 dollar në ditë. Pa në 2013 kjo shifër ishte 60.70% ishte. 62%. Futja më shifra studimi i bankës raporti patjetër. Raporti i bankës botërore i 2013 që thotë në referia e biznesit që 62.5% e konsideron të keqe situatën ekonomike në Shqipëri, biznesi gjerman dhe nuk do të investonte në Shqipëri. Para pak ditës zoti Basha kishte një takim me për mars italian, të cilët nuk vinë në Shqipëri dhe nuk investojnë në Shqipëri. Për shkak të rikthimit tak Shqipëri për fushat apo e Shqipërit thjesht për shënim. Sepse nëse kishin ardhur në Iran, kemi një ndërprerje publicitare sërish fjala për të publicitet. Se çfarë kuptoj këtë histori që vinë në Shqipëri. Faleminderit, betejë shifrave vazhdon edhe gjatë reklamës. Ju lutem, po, zonja Zhuba, 64200 zoti Barapa, vetëm Gjermani. Berç thotë që Shqipëria është vendi me nivelin më të ulët të investimeve të huaja për frym në rajon. Rekorde edhe ky. Rekorde edhe ky. Raporti i FIA thotë që ka rënë besimi i biznesit nga taksat, administrata e korruptuar dhe informaliteti dhe nuk vinë investitorët e huaj në Shqipëri. Për sa i përket pjesës së ekonomisë, po ju them që dy ministrat e tjerë që morëm në konsiderat, po ju them që 2.2 miliard euro janë vjedhje të taksave të shqiptarëve. 88 milion dollar janë tendera për 11 miq ndërtues dhe bashkëpunëtorët e Tiranës të anë suksese. Prokurorinë kemi akoma në funksion, kështu që bashkëpunëtorët e Tiranës janë të verifikojnë dollar të shqiptarëve. Janë shpenzuar për zyra, makina, orendi, bileta avionësh, pra për luks. Mos harroni që nga doganat shqiptare iku dhe la një raport të tmerrshëm që e kemi raportin lexohet plot, mos merr një fjalë këtu, një fjalë këtu, një fjalë këtu dhe nxjerrë sa të çdo, raporti merret i plot, çdo të flasim. Shkeljen auditimet e realizuara gjatë këtyre viteve nga KLSH-ja arrin në 919 milion euro dëme në të ardhurat dhe shpenzime nga dëme buxhetit shtetit. Po, dëme buxhetit shtetit. Ju them edhe një gjë tjetër që shkalla e papunësisë është rritur në vitet e fundit duke arritur në 17%, ndërsa këtë e thonë gjermanët, indeksi transformimit. Progresi raport që është thjesht si të shpjegoj unë, ndërsa 14% e gjermanëve dinë se është rritur papunësia. Pjesa e papunësisë së të rive është 30% dy herë më shumë se mesatarja europiane. Janë dhënë 55 konxhensione që arrin në total një vlerë prej 7% të prodhimit vjetor të vendit dhe e thotë FMN-ja. Nuk kam thënë asgjë që thot Partia Demokratike. Kam thënë gjithçka, thon raportet në kontare. Po raportet lexohen plota. Tani na thoni një gjë çfarë thot Partia Demokratike. Që pëlqen juve si Parti Demokratike. Raportet lexohen plot. Varfëria, ju them një gjë, Partia Demokratike thot që thot atë që thonë dhe qytetarët, që varfëria dhe papunësia në këtë vend janë bërë në nivelin ku nuk mbahet më.
njerëzit kanë humbur shpresën. Ju vetë personalisht si jetoni? Po kanë një takime, kanë mbi 10 takime në ditë me qytetarë, me thënë drejtën, dhe nuk janë vetëm forcës politike që përfaqësoj. Mos takoni administratën, hiperbolizimet dhe antarët që punojnë vjen keq. Jam kreti jashtë administratës publike. Kreti jashtë administratës publike. Kreti jashtë. Të marrim shifrën kreti jashtë. Marrim pasi tjetër, ne takojmë njerëz. Tash jam në Kosovë, të ndërhyri njëri të lutem. Ka dalë takojnë për qytet. Jo, s'ka nevoja i takojnë. Gjëra pasaj se i rjaq nga mbrapa për ta parë se kur del. Diçeni pak. Se dhe do lëvizje në përpara. Okej, okej. Të vazhdoj çakun Partia Demokratike me denoncimet e saj, edhe me tenderat e luksit. A se kjo është mos. Në lidhje me tenderat e luksit, Florian, se i ke qefti këto, rekonstruksion zyrash, godinash, fasada, pajisje, orendim, mobilim, karburant, automjete, shërbim automjete, shërbim ruajtje, bileta dhe kancelari, nga 2013 deri në sot keni 7701 procedura. Jo, jo, i thot apo po ato. Keni 7701 procedura me vlerë totale 316 miliard lekë, 316 milion dollar. Shtok këtu, po. Sa përqindë është nga notarë? Shtok këtu, edhe rilindjen urbane, të shkon Shqipra në 510 milion. Qëfar ishte kjo rilindja urbane? Mire, ishë investim. Rilindja urbane, është kjo fasadë. Është kjo fasadë. Pra da e kemi rezultate, që rezultate, që i me perate, që i me kone, që i me kapacitetit. Po së ndëryri njëri më të matë rilindja urbane. Ta se mund më qashtë rilindja urbane. Ja, po ta se mund qashtë. Në vënd të shkosh. Lezo statistikat e njerëzve që vizitojnë këto qytetet e sotë. Në vënd të shkosh. Lezojmë. Në një qytet. Ore, lezojmë. Në Shqipëri. Ore, po lezojmë një raportër pjotë. Lezojmë numër. Kundër urbanizimit, kundër kundër fasadës, sepse do jetë totalisht kapim këtu më zot. Kundër totalisht kapim. Kundër kundër mendjes. Do jetë totalisht kapim më parë veç sultanit ka çka kanë fanatik. Unë do të jetë politikë. Do jetë totalisht kapim. Po më mos ta shih. Po mendeni më të mbaroj më të ndëryrë njëri ju. Të shikoni flor, flor, flor. Si është tonë me vizitorë në qytet. Shko ti biznesi do operatorë turistikë të shkojnë. Po thuaj dhe vende punë. Ka tre fishim, ka tre fishim. Ka tre fishim. Uli çmimin e energjisë elektrike. Ka tre fishim të xhirove, uli çmimin e energjisë elektrike, investon infrastrukturë, projekte barierë urbane. Sill investitor tuaj në vend se kjo rrit ekonominë, nuk po rrit ekonomia hyrja pallate. Po merr shifrën se çka ka përfituar ato zona aty. Po kjo pra është po mendin mbaroj më të thosh ti të shumë më mendin në urban. Dy gjëra. Shkemë nuk ka. Po nuk ndërryj më parë dy gjëra. Nuk ndërryj më parë. Po jo më parë nuk do të dëgjoj. Do të mbaroj unë. Jo pra ta mbaroj. Jo më lë ta mbaroj. Absolutisht jo, nuk janë gazet. Jo, ke për të vogla në buxhet. Ne ke shumë gabim. Ne dy jetë dakord. Le ta mbaroj fjalën tim. Është shumë mirë ti që ke shumë gabim. Nuk mund të jetë ti dyve shqiptarëve sot duke lyer pallate dhe duke dhënë miliona dollarë. Kjo pra është dyshimi. Vend dhe punë zotëri. Por është shumë mirë që i thoni. Po ma le më të e pas ti. Okej, okej, okej. Më le ta mbaroj. Shumë mirë, vazhdo, vazhdo. Në lidhje me taksat që erdhën në kryet Sibirisë në 2013 me premtimin që do të ulni barrën fiskale për këto qytetar dhe taksat. Kemi ulur. Po ja të shoh. Ti ke ulur më. Ja ta them se zonat e tua thonë që në 2014 rritja neto e taksave ka qenë 230 milion dollarë. Në 2015 380 milion dollar, në 2016 410 milion dollar. Taksa e biznesit vogël. Në total 1.5 miliard. Çto koncepton me ti sot? Ti sot, ti sot i ke marr çdo shqiptari me taksa 1550 dollar në vit. Po është marr. Sidomos i keni qef stresat nevojë, dhe sidomos pensionistët me që e marr me çështje të kësaj natyre. Shumë mirë që jam marrë. Ne kemi rritur pensionin me 2 me. Shumë mirë. Po ama po ka performancë më të mirë. Në fundit. Jo më ta mbaroj. Kalojmë te taksa. Jo, unë stëndoj vetë. E ti marrim çështën e radhë. Pra, një pensionist ju fonet çu të bëni. Se ju jeni edhe në fushën tuaj të ekspertizës tu. Një pensionist shqiptar. Ju i merrni me rritjen e taksave nga 2013 deri më sot, 1550 dollar në vit dhe i rrit pensionin 4.5 dollar në muaj. Taksat, taksat. Po më do ta mbaroj. Shumë mirë ta rritur të ardhur në taksat. Por të duhet ta dish që Shqipëria ka një sistem taksimi progresiv. Dhe ato taksat, ato taksat nuk i paguajnë të varfrit, nuk i paguajnë biznesat e vogla, po i paguajnë biznesat e ndar. Sistemi i taksave është progresiv. Dhe kush fiton më shumë, paguon më shumë.
dhe të ardhurat janë arritur nga në mënyrë progresive. Në teori është shumë mirë, jo është praktik. Në teori është shumë mirë, është praktik. Nuk është teori, është praktik. Jo, jo, nuk. Dhe qeveria ka shumë çështje. Ky bizneset me xhiro, talem ta mbaroj, talem ta mbaroj. Zoti Barjaba, talem po. Patjetër, patjetër. Po 45% është 93% e bizneseve janë lehtëra taksat. Ajo 7% e bizneseve që janë rënduar nga barat tatimore, janë rënduar dhe paguajnë, dhe paguajnë, fitojnë më shumë, paguajnë më shumë, ndërhyrë më shumë, kontribuojnë më shumë, po jo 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 më lërë të ambaroj, dy, për shkak të kësaj takse... Po më thuj që s'ka ndryrë, vazhdo, po më thuj që s'ka ndryrë. Po me shumë edukat dhe pa... Po me shumë edukat. Ka exagjeruar. Po tani e kuj nuk ishe pa edukat. Po jo me disa da erë që s'm kemë e fojnë. Oke, oke, mund të ambarosh. Të lutem, për shkak të kësaj politike, për kësaj përket vendosjes taksis progresive, sot 25% e shqiptarve jetojnë me më pak se 5 dolar po, në muaj. Po, në vitin 2013, në vitin 2013, në vitin 2013, kjo përqindje e ishte 62. Të shqetësohesh, të lutem, ne 18 shkurt protestojmë që ta ulim këtë shifër. E më shtu në 3 vjetë, e shtu në 20%, ka qenë 62% në 2013. Okay. Hapra fojën e bandit votorore dhe do gjesh. Varfëria e shqiptarëve e matur me fuqi bërëse me 5 dolarë në ditë ishte 62. Nuk jemi shkollë, tu që përbëndë raporti bandit për shkolla. Nuk është raport bandit për shkolla. Po si është raporti bandit për shkolla. 62.5% dhe ka shkuar 25. Dhe asjerë nuk ka ndodhur. Talent se geni pasur i pakorë. Edhe këtë të fundit. Të fundit. Geni dhe një arritje madhore. Fjera për ju pasur i pasur. Po. Nuk pa dakord. Pasuar pra të fundit. 23.000 familje shqiptare sot janë hequr nga skema e ndihmës ekonomike, dikush pse kanë. Jo, janë më shumë. Jo 23. Dikush pse kanë. Jo, janë më shumë. Janë 40.000. Janë 40. Ata janë në bukur shqiptarë. Po po. Shumë është i parti kujtuar komisioner. Këta partitë nuk ata bëjnë këtë. Kjo është parti kombëtare. Po kjo është merita e kësaj qeverie. Merita e kësaj fashion fillim. Kjo qeverie ka menduar për Shqiprinë dhe shqiptarët, jo për Shqipërinë. Dhe jo vetëm për të majtë. Shqiptarëve që ka eqë, ka eqë unë nga ndime ekonomike të gjitha familjet ishin pa të drejtë. Të gjitha familjet që i fusin këshiltarët e bashkive dhe kryetarët e bashkive për të marrë votat. Dhe ka eqë, dhe ka eqë, ka eqër pra, nuk ka eqër 23.000. Që ministri im dhe yti bashkë, në shëndetsis, nuk ka eqër. E kemi në pasi, se në shëndetsis. Në pasi, Vasil, fjallë e ota. Stop, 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 stop. Shtatë zanë, lëganiza, a jo është populizëm. Basir, duhet të flasësh, duhet të jesh djalë i ri, duhet të flasësh me argumente, me argumente, me shifra, me emra fabula. Nuk të shkon, nuk të shkon të dregosh prallla. Dhe po ikin drita të themi prallë në prallë drejt. Ja, dhe po them, okay, okay, jo, okay, belin. Okay, dimën e komik, ekonomike e përmend. Nuk po tregoj. Janë hequr me të drejtë familje abuzive. Dhe vetë përveç kësaj, ndihma ekonomike. Kjo është një Shqipëri që ndihma ekonomike. Ne kjo është një stop, stop, stop. Flasim kur dimë një stop, stop, stop. Dhe nuk e ka në Shqiptarë. Kjo është Shqipëria e stokeu porin shumë. Kjo që belin, belin, belin. O, Flore, Flore, unë shikuj që mbarova atë. Unë gjira unë, unë gjira. Vëtëm kaq. Unë gjira unë. Dhe tani që jetarët e të Shqipërisë kanë dëgjuar biseda që bëhen brenda oborit. O, Flore, o, Flore, të lutem. Flore, të lutem. O, Flore, të lutem. Jo, jo, të lutem. Ja, ma ndje pasiri kongu. Këto nuk janë biseda. Këto janë biseda kafe, pur ne po flasim, ne flasim e shifra. Ne vjen thum mund. Po një story. Po jo për zë shifra. Hajde fol me fakte dhe shifra. Të bëra publike. Po jo më pur. Këto janë biseda vëtëm në oborin e partijë demokratike. Kaq. Nuk janë asë i gjëtë tjetër. Flori, Flori, Flori. Po, Basir. Basir. Po një më pur. Po një politikë. Po një politikë. Po një politikë. Po jo më pur. Po një konstruktive. Hajde të bëjmë diçka të mirë që bashkë, dhe të flasim për gjëra konkrete. Merreni me gjëra historike. Ju thot, po. Na bëhet pyetje të flasim për secilin ministër. Kjo është në qeveritë e rralla në planet që nuk ka ministra. Kjo ka një kryeministër, kjo është zoti Rama, një zëvendës kryeministër, kjo është zoti Meta, dhe disa përgjegjës sektori, kjo ju i keni vënë emrin ministra. Pse e them këtu? Në 30 dhjetor 2016
I nderuar zoti kryeministër, ka mbledhur karriket 12-13 dhe ka marrë një vendim me karriket. Zotrit e zonjat që duhet ishin aty të ulur, kanë qenë jashtë shtetit. Zotria, lutem, po se e di që s'do të presim. E di që s'do të presim. Në 2019, e di që s'do të presim. Lande, karrike ka qenë 320%. Unë kam pasur zotin Kosta ftuar në emision dhe ka qenë shumë herë më pak agresiv në opozicën majorancë, kjo është pak e siklisme për ta pranuar. Është vështirë pushtetin se sa opozita pas. Po këtë për... Se këta janë regull të anje. Po dëshmon... Kur tjenë në pushtetë, të i shikojmë këta dyne. Pra, thash ka një minister, një kryeminister, një zesë kryeministër dhe ditë tjertë për gjithë sa sektori. Sepse tjertë janë karrike. Ai i ka emërtuar karrike sepse ka afirmosur në vend të tyre pa prezencë. Dhe ajo që farë, nëse ju i thoni minister, ne kemi ndër vendet Guinness që kemi dy ministra bujësie. Tahirin dhe Panaritin janë të dy ministra bujësie. Të dy përdorin tokën. Njëri për të mbjellë drogën, tjetëri për të mbajtë statistikat. Me këto për të fabulada ne. Te klima e... Te klima e biznesit, ndëruar profesorës të majorancës që ka hedhur hapje në opozit, keni lerguar një biznesmen që do investon të në Durrës 2 miliard dolar me këmbë të thyra. Me barel. Ka i për horizontalisht burin botës. Horizontalisht, njeriu shkollë në banesën e fundit. O pasir, po përse më përse të lutë, përse bënd të ashtë këto atë kore? Zotria që do investon në Durrës 2 miliard dolar në rizort, 2 miliard dolar, kishtë marrë qeveria të tokën një qytare tjetër. Sa fite kishtë ajë zotria këtu, të regoj qytarve qytarë. Kjo është nga do të njërë në gjarë e kujtores për dëmë të para kamrës dhe thueve si qytetë. Sa fite kishtë zotria këtu, të ishte gjendje e tokës, dhe e momentin që ajë zotria e ndodhe incident. Ja kështë marrë qeveria, me vendim qeveria ishte marrë toka. Sa fite kishtë ajë zotria që kishtë ardhë tjetër 2 miliard dolar. Me vendim qeveria ishte marrë. Realisht ishe biznesmen 2 miliard dolarve. 2 miliard dolarve, po sa e di më mirë, ndoshta nga ne sa vëndë punë të reja. Atëherë, sa vëndë punë e keni për zonë me një njëri? 2 miliard dolarve. Sa vëndë punë e nërgjua të njëherë? Tani, për dhe isa Flore, Flore merë të shumë e bashkinë se sa me qeverim. Të lutem, pak durim, të lutem. Gjëmë se është në krim të arjesi. E, Basiri nuk punon për dë, nuk punon për dë. Më thuaj, më thuaj, më thuaj, a ka ikur kjo zotria? A ka ikur, a ka ikur, ju lutem, ju lutem. A ka ikur kjo zotria? A ka ikur, 2 miliard më është tabela të koma të. I këtë të tabela më shumë. Nuk është ai zotëria 2 miliard dolar. Nuk është bashkia e Tiranës tabela në Durrës. Po jo për zotërinë, se ke gjithë. Po shko më interesou atje. Është tabela aty më. Shko interesou. Klikon internet se kemi zotërisë aty ndyra 2 miliard dolar se. Këta këta nuk është. Po Basir, po Basir. Besojnë zotin jo shifrat. Atë. Jo më ke shifrat. Për të marrë shifrat. Ke shifrat. Për të marrë shifrat. Ke shifrat për shifrat e biznesit. Ke gjithë shifrat e Partisë Socialiste. Që janë një lloj me shifrat e websajteve të ministrit të përgjithësave të sektorit të emërtuar ministra. Ministri ose përkthyesi i Ministrisë së Financave, Zotja Metaj, se ministri ishte ajë që iku, ka bërë një tendër me 600.000 euro për t'ja dhe një kompanie e lobingu, e cila, që do të bëndë kjo? Do të bëndë e miqë këta të FMN-s, bankës botërore, standarden purës, që kur bërë një raportet ata, t'i zbukuronin me fjetë ma vitë të partisë. Po s'ke vetëm një institucion që monitoron e kërën një shqiptarë, je para zotëria. Sepse e gjetën të është të teori 3% dhe kuan 72%. Dhe nuk kam bëjë, se a është të në që kanë bërë këta. Sigurisht, ta nuk janë fajtura sërë, s'kanë bërë raportë, s'kanë bërë të ndrakta. Se nuk vine kush bëjë të ndrakta. Ka filluar mbjellja e drogës së 2017. Në shifrat të frikshme, dy fish... Ate që tha presidenti Republikës që disa tonë fare në futur. Unë ka takuar, unë takuar njërë gjithë ditët, jo në Tiranë. Informacion i shishit, Informacion zyrtar i shishit. Jo me shishit. Informacion zyrtar i shishit. Jo për të bërë demagogji gjithë kohës. Kam takuar njërës të cilin, kam filluar të punojnë për parcela. Ka shi vetëm e vën gishti në shkollaj, po shi është do në në njërës. Enderuar Blerina, njërës të cilin ka shkuar në punë. Po sigurisht, kam filluar të shiten publikët, të bërë parcelat, dhe shumë shpejt, do të kemi dhe ndrime të shefave të komisariatave, sepse janë darë dhe kush do t'i blej, kush do t'i shef. Drejtësia këtu nuk funksionon, Basir? Drejtësia është një kolaps, se pas me e, biznesit, ne kishim edhe denoncimin, se bankërsi, qëfa problemi ka pasu marrë dhe nësa qeveria? Qile është të shërë i përbërit përgjithshëm me ambasadorin amerikanë? Gjdo ambasador mund t'i interesohet për biznes dhe vend të ti. Pastaj, se sa ligjore, se sa drejt dhe e dur është ndërhyre, duhet
kemi detajet konkrete, si nga prokuroria dhe nga pala tjetër. E si e të patët të debatë? Që do të thotë ti nuk gjikon do të kushtë këtë gjithë debatët? Ky debat, për mua, deklarimi i prokurorit përgjithshëm është i vonuar, duhet kishte folur në momentin e bërjes së kallëzimit, por ne kemi pasur edhe shqetësimin e kreut të dhomës amerikane të tregtisë zotit Mark Crawford. Në mënyrë të përsëritur, edhe ky mos është klima e biznesit, më ka thënë një herë në një bisedë, kur e kam pyetur për klimën e biznesit. Edhe ky ke shumë. Pra, kreu e dhomës amerikane të tregtisë. Po, po. Këta e kanë inat të presidentin amerikan të ri Trumpin, prandaj. Po, si kemi fare inat. E kanë inat. Kanë inat. Se këtu, se ka një gjë. Nuk është ishte aty. Jo, jo. Nuk është ishte. Nuk është ka qenë aty. Nuk thash Kosta e ka inat, lutem. Landi. Jo, jo. Prit, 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 lutem. Kosta, ka një epidemi. Absolutisht. Ka një. Jo, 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 lutem. O Kosta. Po nuk e ke gjëzoj e shëbastën, lutem ose bëjt të gjë. Po, pasir, po. Që ujë një mesaj zhurimi Donald Trump. Ka një problem të madhë. Në Shqipëri, në Shqipëri. Qeveria që kërë ka qurë. O Kosta. Po ja ka qurë. Po ja. O Kosta, po dhe këtë e dhe që i ka qurë mesaj. Po më po ja ka qurë, ja ka qurë. Shporu ja ka qurë. Deklarata është bërë kur Trump i ka qënë kandidat. O Landi. Ka një problem. Landi. Ka një problem. Vetëm protokollar të urimit. Landi. E di ndje shumërin të uaj të lartë për shqetësime qeveritare, për ka një problem serios. Në Tiranë, çuditërisht, nëse bën një qëndrim apo një kritik që nuk është në harmoni apo rezonancë me deklarimet e ambasadorit amerikan, tu shpallesh anti-amerikan dhe nuk bën hajër si fis, jo si individ. E kundërta, këtu media e rreshtuar në majorancë pro qeverisë bën kërdin duke folur çudira për presidentin e Shtetit të Bashkuar zotin Trump dhe nuk quhet anti-amerikanizëm kjo. Por quhet kjo kur preket ambasadori, kjo ambasadori është përfaqësues i presidentit të Shtetit të Bashkuar, besoj unë. I departamentit të shtetit, i Shtetit të Bashkuar. Nuk besoj se ky është presidenti dhe zotria tjetër mund edhe të shpallë ambasador. Këto çudira mediatike dhe politike në Shqipëri. Ka diçka që okej, okay, po deklaratën e prokurorit të KD-s që unë kisha javën tjetër në studio. Që prokurori i përgjithshëm kishte drejt dhe nuk është një ata mos kesh një vizë amerikane. Si? Në gjykimin tim, ambasada ka shprehur qartë një episod të cilin duhet ta marrim tërësisht konsiderat. Nëse në vizën që i takonte për shkak të detyrës, prokurori i përgjithshëm duhet ta kishte respektuar ashtu siç trupi diplomatik e ka thënë, atëherë nuk do të ishte ndodhur asgjë. Nëse bashkëshortja e tij ka qenë në një shtet tjetër dhe ka shkuar se në Gjermani, nëse të lind fëmia në Gjermani, në moshën 18 vjeçare ti rikthesh edhe merr shtetësinë. Nëse në Shtetin e Bashkuar e merr ditën që lind. Asnjë zyrtar nuk duhet të përdorë truke të kësaj natyre për të përfituar nga një shërbim të caktuar. Por nuk është ky thelbi, se lindi nusja e bashkëshortja e prokurorit dhe gjyqtarit, e cili do zyrtar qoftë në një shtet të caktuar. Prokuroria ka kusuret të tjera. Ne jemi në këtë gjendje sepse prokuroria, policia dhe gjykatat janë shkërmoqur dhe janë privatizuar. Ne kemi dhënë me koncesion edhe këta. Okej, okay. Të lutem regjia në këto momente, shëndetësia, arsimi dhe ministria e jashme. Pra, Ilir Beqa, Lindita Nikola dhe Ditmir Pushatë. Ti ndjekim dhe kthejmë në studio. Ministria e Shëndetësisë, Ilir Beqa, vlerësime, investime në logistik, kritika, mungesa e shëndetësisë falas, dështimi i check-up. Ministria e Arsimit, Lindita Nikola, vlerësime, reforma në arsim, mbyllja e universiteteve jo cilësore, kritika, reform jo cilësore në arsim, favorizim të disa universiteteve private. Ministria e Jashtme, Ditmir Bushati, vlerësime, performancë mbreslënëse në prezantime diplomatike, rritja e rolit diplomatik në rajon, dignitet në marrëdhënie me Serbinë dhe Greqinë, rritja e investimit për çështjen çame, kritika, emërime pa kriterë të disa ambasadorve, reforma për vlerësimin e diplomatëve. Faleminderit.
zota zoti Bareba, për ju tre sektorët dhe tre ministrit, Qendësia, Arsimi dhe Ministria e Jashtme, ja ju lutem, ju lutem. Lindi nga tjetër Arsimi ka bër reformën e arsimit lart. Nuk është reformë e përsosur, por është reforma më e mirë që është bërë në arsimin e lartë, sepse ka barazuar njerëzit pa shkollë. Sepse po marr vetëm një tregus që mbylli universitetet që kishin një dekadë që gënjenin të rinjt shqiptar. Me lidhje me reformën. 18 universitete. Si pjesë e gënjenin dhe çonin dëm paratë e dhe djersën e prindërve të atyre studentëve që ishin 6 student që merrnin diploma falso. Prandaj diploma që nuk kishin, që kishin diploma pa vlerë. Po sot si marrë? Sot si marrë? Nuk i pranonte njerëj në tre. Si marrë sot? Sot si marrë? Sot nuk ka universitete sot që i marrin doktoraturat pa qenë prezant fare, master pa qenë prezant fare. Nuk janë të përsosur, por shumë mirë se dihen. Pra nuk jemi të përsosur, por jemi shumë mirë se dihen. Sepse janë mbyllur universitetet me të cilat ishin bërë gazi i popullit dhe tregojnë legjendë. Shëndetësia, ja të lutem, Flor, të lutem, shëndetësia. Po të përmend disa të dhëna. Jo, një sekund, para se të përmend disa të dhëna. Ajo shëndetësia falas tani. Ja, të themu, ja, të themu shëndetësia falas. Jo, në shishtu fin dhe sharë është falas. Të themu, është ullur çmimi i ilaçeve me 30%. Nga mili ilaçe. Është ullur çmimi i pajisjeve veksore me 20%. Nuk mund përni vetëm statistika fot. Kostas me ilaçe, përndaj të dhe shtu. Ku i ke këto dhëna? Që është ullur çmimi barnave me 30%, ku çatap? Çatap më. Kjo tregon se jeni mirë me vitin falas pa. Çatap. Kjo ata që bëni ilaçe. Ke ilaçet, mos shkon farmaci të shikoj. Mos shkon farmaci të shikoj. Pse më çon shkon verifikoj? Po si më që ka dinë ata që farmaci të pyeti. E din ata që bëni ilaçe. Shko pyeti ilaçet ato. Po vetëm për ministrinë e shëndetësisë mund të jash 600 mijë. Ktu të paktën mos ka të gjynave ato. Nuk ka shitar siguruar. Kishin të përjashtuar nga çdo lloj shërbimi shëndetësor. Po, mirë, ka përcaktuar shëndetësinë kosa si jeni në puset, kjo po si po bëhet. Kjo është një kompanie e dhënave të tyre. 5000 gra, 5000 gra në vit bëjnë mamografin falas. 5000 burra kanë dalë shtatë zonë. Po ku çfletë? Basim ka dhënë një gjëra tani tjetër. Le burra shtatë zonë Shqipërisë atë atë. Edhe pse herë të parë ne kemi dializa. Dializoni. Na bë dhe minutë, minutë. Elim mos i pasaj që s'nu ju, ha? Këto janë shërbime. Po Flor, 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 Flori. Shërbime të dializës. Shkojnë burrën dhe shkojnë në spitale rajonale. Edhe dializës. Spitale rajonale, po shumë në rregull. Sepse vinin nga anë anë vinin në Tiranë dhe tani e bëjnë spitalet rajonale. Shërbimet e kemioterapisë ofrohen në spitalet rajonale. Po vinë në Tiranë, po shkojnë në spitalet rajonale. Po shko këtu te te çunë një gjë gabim, ka shëndetësi. Ofrohen. Nuk është shkolla e teknologjisë. Nuk është. Po keni shkuar në shkollë. Shikoni, shikoni jo vetëm se para 2 javësh më të drejtë. Koha e pritjes për të bërë skanerin, provën e biçikletës, dhe shritur në djetë imazherike është ose përgjysmuar ose bër një e treta. Skaneri është përgjysmuar, pra nuk është përgjysmuar koha e fundit. Ministria e Jashtme, Ministria e Jashtme, Ministria e Jashtme. Zoti Bajapa, Ministria e Jashtme se 2 miliardë kopje. Miliard, po. 1 miliard, çe po. Ministria e Jashtme ka treguar minutë. Po përmend vetëm një fakt, ka treguar një sensibilitet më të lartë për çështjen e emigrantëve shqiptar jashtë. Okej. Zonja Doracaj. Unë do të anisja me arsimin, në fakt, të përveç pjesës e universiteteve, heqjes e licencës për universitetet private, ku rëndom meri një diplom pa bërë asë një ditë vajtje në universitet, është pastrimi i sistemit të mësuzve pa arsimin për katës. Pa tjetër, këse janë djavë. Ke krimin, tani ato janë gjëra që mund t'i verifikosh, po ke gjërat e nënsojit dhe shkos gjire. Si e pastruhet në Rusje? Si e pastruhet? Po s'mund t'japi një që jepi histori t'japi gjire. Po drektoresha qonë të mësuset në përshtretër ministras. Këtu jemi, apo këtu jemi ndryshet e drektoresha atëherë që jemi në për përgjigje. Më falë, më lërë të marojë. Se tham gabim farë. Kjo është reforma që keni bërë. Po jam fatit të shumë. Nuk jam në pronë, se nuk jam gazetare, as person që shkruaj.
shkruaj, kanë kaluar këto fazat. Është arrestuar dhe janë të... Është arrestuar e? Kush është arrestuar? Është vërtet. Është vërtet. Është vërtet. Po shumë jemi... Kanë dalë me gjukatë. Kanë dalë me gazetë. Po ka që vërtet. Kjo që të themu ka dalë me gjukatë. E kisha dhe në Tiranë. Basir, nuk ka të... Basir, po Tiranë. Është vërtet. Aje episodës është vërtet. Se Tiranë? Është po ka që vërtet dhe kjo. Ure, jeni Tiranë nuk apo jetu një ashtetë? 80.000 zënë starësimit para universitar kanë shkëtuar nga politika e alternative. Jetoni Tiranë, buzimi madhë, jetoni. Jetoni publicitet, dhe fletë shumë. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Fjala për ju, zonja Duracaj. Atëherë për të ndalur dhe sërish te pjesa e arsimit. Ke rritje të pagave në sektorin e arsimit me 10% për punonjësit e sistemit arsimor para universitar për 31.300 punonjës. Ku janë këto në Kanada? Ke në Shqipëri, këtu ku jetojmë. Në sistemin arsimor universitar publik ke rritjen e pagës për titull mesatarisht me 10%. Po. Okay, paga bazë e lektorit me 7.860 lek dhe e profesorit me 2.960. Gjithashtu ke edhe 26 shkolla të ndërtuara dhe të rindërtuara me financim nga programi kombëtar i lindjes urbane. Duaj një shkollë të re të ndërtuar. Një emër. Nga ato 26 që the. Nga 26. Një përshëndetësi, një nga 20, ke 20 projekte shkolla qendër komunitare. Dhe edhe ti them se i kam. Shkolla që ke ndërtuar. Edhe ti them. Thua vetëm një. Një të paktën. Ose edhe ti ke. Një sepse edhe rama shkolla dyshe se ke një shkollë ndërtuar. Ke shkollë, ke një shkollë që do të bëjë tre shkolla. Shkolla që ke lush, një shkollë që ndërtuar. Shkon në gjyshtë, ashtë e cilë dërtuar. Obrinat, kalojnë më shpejt. Që Ministria Jashtme do vlerësoja qëndrimin dhe punën e dinjitoze sigurisht dhe këtë bazuar në progres raportin e Komisionit Europian të vitit 2000. Ja se dritën në akto, kur kishit të akto... Zotë Bullazi, Zotë Bullazi, Zotë Bullazi, Flori, Flori, kimë dhe, o Flori, o Flori, ore, po të kishit që do i gjënë me më mirë, atere të po mërdojnë bështetë dhe unë. Po mërë me këtë që ke katë, po ju, po më mërë da një me historit... Tre ministrit, Flori, tre ministrit, unë doja të thua për pjesën shëndecisë, shërbimin neurovaskular, që po ta keni qenë vëmëndshëm, për para tre javësh u bën një ndërhyrje në teknologjia për ertë parë në Shqipëri. Kjo fal investimeve të qeverisë shqiptare për atë shërbim. Pra një shërbim që shpëton jetë njerëzish, realisht shpëton jetë njerëzish. Pra dhe kjo vjen nga investimet që janë kryer në shëndetësi. Përsa i përket shëndetësisë. Tjetër një të dhënë tjetër për shëndetësinë, fal kjo. Në vitin 2013, 52% e shpenzimeve për shëndetin delin nga xhepi. Hajmë për suksese. Sot pa 52% e shërbimeve e kostos së shërbimeve shëndetësore delin nga xhepi qytetar. Sot kjo është Okej, të lëmë mundësi dhe. Po Flori. Tani unë mund të lektura flasë sa do të jam përgatitur për meeting, por sa i përket shëndetësisë. Probleme ka. Probleme ka, o zotri, probleme ka. Por shërbimet shëndetësore po shtrihen sot në çdo qendër, në çdo qytet shqiptar, o zotri. Dhe kjo është arritje. Po Berlin. Po të bëjmë se mos pra. Po kush marr shtatin me shtetin? Kur vim në emision, do të vim me shifra dhe argumente. Po nuk kanë asnjë shifër. Vetëm shifra që deklarata. Vetëm shifra që kanë janë parti. Vetëm shifra janë ato që diskutojmë me njëri tjetrin atë. Duri, mbarove? Dhe parti nuk kanë mbaruar akoma. Se edhe 10 minuta kemi. Do pyetë për pjesën e diplomacisë. Jo, të pyeti për shëndetësinë. Dhe era e parë që... E mbaroj shëndetësinë. Tani që këtemi prafë. Luan një rol konstruktiv në rajon dhe këte e keni nga të gjithë njerëzit që pak të në kuptojnë në diçka nga pjesa e diplomacisë. Prapë se prapë, kolegëve që kam përbalë, nuk do t'i përqej, e di, jam shumë i sigur për këtë, por t'jeni sigur që Shqipëria luan sot një rol në gjithë rajonin ku jemi dhe diplomatia shqiptare ka marrë dhe merë vlerësime për ditë nga partnerët. Kjo gjë është e sigurt. Më fort tani ka probleme. Mund t'i jap fjalën kolegëve. Fjalën e hapun kolegëve, ti rri aty mirë, mos vi zhurmë. Paktën mos na tregojnë më historitë që bëjnë te kafeneja e partisë. Tani ka probleme. Okej, po. Zëjë zhuva, ja talëm. Tre sektorët, tre ministrit dhe ministrat. Në fakt, sepse
kam qeshur shumë në pjesën kur numëronin sukseset në shëndetësi dhe nuk e mbaja. Sa dëgjuam zërin fare? Mu duk, e, u mundova të isha e qetë sepse mu duk shumë e habitshme, nuk kam dëgjuar ndonjëherë sukseset në shëndetësi. Po si dietosh vetëm atë brenda partisë nuk krimet ka problem shumë më. Nuk dua të them. E ta lëm, ta lëm. Oh, Belin, Belin, trudhë, ta lëm, ta lëm. Në shëndetësi janë bërë krime shtetërore. Nëse ka një njerëz sot që ka bërë krime shtetërore është Ilir Beqa. Duke filluar që nga çekapi i famshëm, i cili është totalisht vjedhja më e madhe dhe koncesioni më korruptiv që është dhënë deri më sot, i cili nuk shton asgjë të re për dorë ato që ishin pra njerëzit që ishin të punësuar. Si nuk shton asgjë të re. Jo, nuk shton asgjë të re. Gjë pas kompanisë kanë bërë fjalë. Si të vinë tosh problematika që kanë të cilën. Të lutem, kanë të drejtë të bëjnë analizat falas. E kanë pasur. Kjo është shëndetësia falas. Gjithmonë e kanë pasur. Po e keni shumë gabim. Po e keni shumë gabim pra se do të shkojmë. Kanë marrë. Ju është mentalitetin. Deklaroj ministrin. Po shkojmë histori rada. Deklaroj ministrin komision. Ju deklaroj. Ju deklaroj. Po, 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 ta lëm. Basir, Basir. Kam bën para për punë. Karakterizohet nga mungesa e ilaçeve dhe mungesat e ilaçeve në onkologjik, në spitalin e traumës dhe në spitalet e rrethëve. E ke shumë gabim atë. Një të dhënë 1 minutë, do ka dhënë gabim atë. Jo ka dhënë gabim. 80% në vitin. Jo ka dhënë gabim atë. Fillim të vitit 2006. Jo ka dhënë gabim, lexoni shifrat. 85 ilaçe të reja në lexoni shifrat se sa medikamente sot rikushohen dhe sa medikamente janë sot. Praktikisht në përqendrën e hospitalit. Kemi pasur skandalin. Po lexoni atë jo. Kemi pasur skandalin e recetave fiktive nga fondi i detyrueshëm i sigurimeve shëndetësore. Ku vajtën ata miq? Dhe këta ku shkuan? Ata miq që marrin tendera kompania. Ku shkuan? Kompania pranë dëshmëria ekziston. Dhe kompania, kompania shkuan te vendi në këtë qeveri, pra atë që bën e paguan. Je kushje e paguan. Për sa i përket investimeve në infrastrukturën e rregulluar të ministrisë, unë nuk ju dua t'ju tregoj asgjë, dua t'ju tregoj vetëm Frank Bardhin dhe kushtet e ambulancave shqiptare sot, basi kanë harxhuar qindra mira milion lek dhe shikoj është një nga sa ambulancat. Po, po, po. Po, këto është një nga sa. Për shërbimi urgjencës infermieri quhet Frank Bardhi. Shikojeni sepse janë histori të vërteta. Po ju ndorë dhe Robert Ndrenike që ishte dhe nuk janë kur arritë të spekulohet me Robert Ndrenikën. Kjo është nga video e emisionit Stop. Se shkoi të fotografuar dhe kur rindën punë. Sepse sepse kjo është publikuar në televizionin Klan emisionin Stop dhe ai zotria ka thënë me emër mbi emër kush është. Nesër ju e garantoj që ai do të pushohet dhe ministri Beqa do të thotë suksese në jetë, megjithatë ai nuk ka frikë dhe nuk do të ketë frikë si gjithë shqiptarët që do të protestojnë me datë 18 shkurt. Për sa i përket sukseseve të Beqas, po suksese në jetë i urojmë dhe Beqaj. Për sa i përket sukseseve, un mund t'ju bëj një listë me barra që nuk ka, por ju nuk keni kohë, por un po ju them që 10 minuta kemi dhe do t'u lëm kohën dhe që mungojnë barnat për të sëmurët me hipertension, me sëmundje zemre, me prostat, me azëm, me diabet. Dhe këto janë bërë denoncime të herpashershme nga Partia Demokratike. Ju garantoj që çmimet e barnave me hipertensionin, jo vetëm që janë 3, por janë 4 herë më të ulta. 9.6 miliard lekë po 4 herë për sterilizimin, ku qendra e sterilizimit ishte lënë gati me kushtet më moderne. Dhe këto ishin para që u futën në xhepat e Ilir Beqës me atyre që ka për rreth. Ina vetëm një gjë, këto janë një gjë nuk për të në partisë, si do rregulloni ju ku vini, po mirë. Ministria e Arsimit. Po bën bilancin këtu. Ministria e Arsimit. Po bën bilancin të partisë. Ministria e Arsimit. Thoni nga fuqjori e partisë tani. Jo nga ekrani, jo nga ekrani. Lutem, lutem, të lutem. Ju lutem, kisha 3 ministri dhe po mundohem të përmbledh sa më shumë që mos i zgjas me standard. Ministria e Arsimit do të mbahet mend si ministria që la pa shkollë maturant me mesatare 9.2 dhe 9.6 e mesatare. Ai sa ata çuditeshin se si i vinte zor nga vetja, thoshte un kam mesatare 9.3 por nuk kam shkollë. Kjo do të jetë ministria e Arsimit e Elindita Nikollës. Do të jetë dhe ministria që i la mësuesit pa shpërblim, që nuk ka ndërtuar asnjë shkollë dhe këtë ja garantoj se thotë Derama vetë do të bëjë një emision vetë për pjesën e shkollave. Do të ndërtojmë me atë planin e 1 miliard eurove. Po ti thash 3 shkollë rreth vetë, pak të thotë që kam të evidentuar. Unë them
dhe Ministria e Jashme? Ministria e Jashme ka qenë Ministria e Diplomacisë së dështuar, e cila nuk ka bërë asnjë progres për çështjen e Kosovës, është votuar Kosova dhe ai vajti të lobonte në Argentinë dhe në Brazil dhe ato e votuan kundër, është Ministria e Jashme që ka votuar kundër Amerikës dhe kundër presidentit Trump në mbledhjen e fundit për armët bërthamore, është Ministria e Jashme që ka dështuar në marrëdhëniet me fshinjët sepse Greqia i arrestoi dy shoferët e Ministrisë së Jashtme shqiptare dhe askush nuk reagoi, është një nga ministrit më të dështuara në listën e gjithë ministrive të dështuar, sepse kjo është qeveria që nuk mund t'i numërojmë dot një sukses. Dhe është për të ardhur keq se si ne vazhdojmë edhe dëgjojmë këto prralla që si kemi dëgjuar. Prralla janë raporte, s'po i thonë prralla. Dua të bëj një pyetje e përzier edhe me analizën. Unë e kuptoj që opozita ka detyrë të kritikojë, të hedh akuzat, të bëj të gjej vërtetë, të bëj vërtetë. Po kështu në një gjë të mirë kjo qeveria ka se rreziku është dikush. Ju lutem. S'ka bër asgjë. Rreziku është që kur t'jeni nesër ju në pushtet, do të bëjnë namin ata siç ja bëjnë sot. E vuajnë këta. Jo, janë të mirëpritur. Janë të mirëpritur. Kemi kohë për të bërë namin. Qeveria ka dhe punë të mira. Për çdo padrejtësi që mendojnë se do t'i bëhet qytetarëve shqiptar, për çdo afërë korruptive, dhe janë të mirëpritur kur dalin në opozitë së shpejti, prandaj dhe janë qetësuar. Po jo, qeveria ka bërë dhe punë. Ja mund më kritikues se sa ty, po qeveria ka bërë dhe punë mira. Po tash po kur shikoj ata policat në rrugë që ishin në 100 kg. Po tani i ke duke mbjell kanabis, jo, në rrugë nuk thash. Ke duke rujt kanabis. Nëse mirë është mos kalkosë çdo gjë. Merr shefi komisar. Boni politika ai ta duhet. Ka kjo me këtë që thash. Merë shefi sektorit... Arsim, shëndetësi, ministri jashtëme. Për në arsim, qërë të flasim? Për goditin e sistemit merit preferencë. Ina përmëndi rast të maturantës me mesatare në fikre. O, kështë të mletë mbaroj, të lutëm. Për goditin e kioskave. Mletë mbaroj, të lutëm. Asi si ke nënë ta, asi si ke nënë. Për më njërë më sa fillova të flasë. Të kioskave... Kjo do mbajtë më të një reform në arsim e cila la për shkak dhe për logaritje së retë mesatares, la dhe student dhe nëzënës maturant me mesatare në bidhje, në shumë raste, i la pa shkollë. Kjo do të mbajt mënd si reforma në arsimin e lartë, e cila nuk i kategorizon sot më studentët shqiptarë në bas të aftësive tyre dhe të formimit tyre, por në bas të aftësive të gjepave të prindve tyre, të aftësive ekonomike të familjeve tyre, për të paguar tarifat e edukimit. E drejta e edukimit është një drejt kushtetuese, zoti Barjaba, që kjo qeveri po ja mohon maturantëve shqiptar dhe do ta shihni prapë. E drejta është e drejt kushtetuese, por e drejta e arsimit të lartë është e drejt e bazuar që realizohet në mënyrë konkurruese dhe meritokratike. Arsimi i lartë, arsimi i lartë nuk është i detyrueshëm për të ndjekur studimet e larta, është i merituar. Dhe në arsimin e lartë shkojnë ata që meritojnë të shkojnë në arsimin e lartë. Nuk është i detyrueshëm. Nuk është i detyrueshëm arsimi i lartë. Këtë të me, qa ke problem? Denoncojmë më bërë. Universitetet, arsimi lartë. Arsimi i lartë. Arsimi i lartë. Nuk kam diploma shtetërore, vla. Arsimi i lartë. Universitetit do jetë i merituar. Po për të me, po për merituar, po të me, jo në basë lekve. Jo në basë lekve, në basë asive. E ka një sistem filtrimi. Dhe nuk ka universitet në çdo lagje, në mënyrë që në universitet të shkojnë ata që dalohen nga pjesa tjetër e Në arsimin e lartë, do të mbahet mend si një reform e cila detyroi me qindra maturant, me mira maturant të ngrenë zërin, të dalin protestojnë para zyrës kryeministrisë. Okej, shëndetësia, shëndetësia dhe ku ishin ato qindra mira? Okej, arrogant. Shëndetësia dhe ministri jashtë. Pas protestat kur ti ishe qindra mira. Shumë vendosur për të ndjekur se 60% nxënëra në alfabet kërnisë. Jo, kam qenë aty kur është bërë protesta, po qindra mira nuk e di ku i ke pa. Jeni libër, jeni rregull. Sa po jam në mes të ministria e shëndetësisë, do të mbahet mend si ministria që nxorri me anë të çekapit burrat shqiptar
shtatzan dhe temra qytetare i kanë dhier me probleme prostat. Tu janë kemi dhënë të kanë dalë. Po kanë dalë. Po to janë publikuar në nga fol. Ja fotore opozitë Qesharake. Kjo është Qesharake. Po Qesharake. Ka raste janë, ka raste janë të tilla. Do janë histori. Po janë bërë shkelje që janë. Ka raste janë të tilla të lutem. Në fortore, në fortore. Po folklor, po folklor dëgjoj. Kjo është fortore. Po problemi është problemi i vjetër. Ministria është e jashtë. Jashtë do mbahet mend për një rekord. Për çfarë? Për shoqërinë e Ramusha Radinajt, në mënyrë të paligjshme, nuk e ngriti zërin, nuk çoi, nuk nisi një notë proteste shteti jon. Ramusha Radinaj u ndalua në bazë të një urdhër arresti i cili është i pavlefshëm, apo jo, sepse ishte lëshuar nga ai shtet. Nuk ekziston më, apo jo. E ngriti zërin Ministria e Jashtme e këtij vendi? Kryeministri, për marrëdhënien e tij, po, do mbysni mua 1 minutë, po më lë më fort ta mbaroj pas sa përgjigjesh. Unë ju pyetët, a është bërë ndonjë hap pozitiv. Unë e vlerësoj zotin Rama, për shembull, që është munduar të krijojë një klim më të ngushtë bashkëpunimi me kryeministrin e Serbisë. Ky është një hap pozitiv. E vlerësoj edhe qëndrimin që ka mbajtur në Serbi. Ne, kjo ironia nuk vlen tek te ky. Jo, më po e them tamam. Po jo, më po ta them tamam, por do doja që ky kryeminist. Jo, tamam, do ta thosh për vete ti, po s'ka kështu njerëz se kupton. Unë mendoj që është një hap pozitiv. I zotit Rama. Ti edhe qesh pa mirë. Por pse nuk e përdor këtë disi personale për ta marrë këtë kryeministër dhe për t'i kërkuar tërheqjen e këtij urdhër arresti dhe kthimin në mund. Po dimë që s'e ka bërë. Po do e kishte thënë Rama. Po ty ku kryeministri të shkon, ku kryeministri të shkon në një hyrje pallati dhe të del 6 orë në televizor, do të bënte anullimin e Partisë Demokratike. Po si më kanë? Edhe Berisha ndarë. Edhe këtë punë ka bërë. Nga mjesë ndarë. Do të gjithë gjëra ka bërë Berisha. Reagim publik të paktën ka pasur për të vjen. Lëvizje. Po sa këtu keni statistikë diplomatike. Çfarë statistike ke? Nuk publikoj. Ma jep statistikë. Ja punë statistikë sa duash. Ulur tre. Ti do të kosh gjë. Ke lëvizje diplomatike. Nuk janë si të vizje diplomatike e rrugjeve publiku të gjitha. Mosaro dhe tentativën për të futur të hundër, për të futur hundët në çështjet e brendshme të shejt Maqedonisë, që thirrën gjithë krerët e partive shqiptare në Maqedoni, dhe ja ku ta kanë çuar Maqedoninë, sot nuk përformohet dot as qeveria në Maqedoni, për shkak të influencës, tentativës për të është më ngatruar kjo se sa ngatruar është sigurisht. Okej, Basir, për ta mbyllur, se ministrat, të gjithë ministrat nuk i thanë dot. 3 minuta kohë. Në rregull. Në rregull. Flori. I bishë mos kanë më kanë marrë me fare me partisë tani. Arsimi, që jep shumë mirë. Një thonjë e Kim Mehmetit, kishte shkruar diçka sot që kemi frikë të hapim dhe frigoriferin se na del kryeministri te dera. Po më vota ai. Pra, fabula edhe këtu ke statistika për të ta klubin. Me romantizëm. Po çe po e mirë prezenca e kryeministrit media shqiptare. Në mënyrë romantike. Atëherë, ti bish kurt landi sepse do të them 20 sekonda ja lë edhe një çeshit. Jo, të duash ti si bie dot se 2 minuta kokë. Për arsimin, unë mendoj që universitetet janë klientele e kryeministrit. Për Ministrinë e Shëndetësisë, ky është ministri i parë që në Shishtofin dhe në Shar e ka ushtruar mjekësinë falas. Sukses i garantuar. Edhe në jetë, edhe në detyrë. Për ministrin e jashtëm, mund të them që ne kemi një fat që kemi ministër të jashtëm Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shqipëria. A ky është si në thodhi? Fati i Shqipërisë, sipas me, është që ne kemi ministër të jashtëm Shtetet Bashkuara të Amerikës. Aha. Në gjykimin tim. Shtetet Bashkuara kemi partner. Dhe sipas me, atëherë, dhe 30 sekonda do të kërkoj ndjesë të marr. Un kam investiguar një çështje për disa muaj, të cilën nuk e kam përfunduar, kam bashkëpunuar edhe me televizionin Ora, është ende përfunduar, por është një abuzim për qindra milion dollarësh në dogana, në tatime, në polici, në prokurori, për disa vitesh prokuroria vendos mos fillim. Janë vjedhur janë 300 familje fermerësh në Korçë, në Pogradec, në Elbasan, emrat të cilëve janë përdorur si tregtar kromi, tregtar skrapi dhe tenderash. Vendosin mos fillim hetimit prokuroria, policia dhe sot gjykata e apelit Durrës ka urdhëruar prokurorin që të rinisë hetimin sepse nuk duan që zyrtarët korruptuar të tatimeve doganave, ose ne shkojmë sot në këto institucione, trau është marrë dhe është bërë druzjarri. Dhe për Ministrinë e Jashtme? Ministri i Jashtëm thashë kemi ministrin e Jashtëm thonë, kaq. Po ministri i Jashtëm është ministri i Bujqësisë harrove fare, më të japim edhe opinion. Ministri i Bujqësisë ka marrë Tahiri? E le fare pas dorë. Ministri i Bujqësisë. Ladio, ja. Ministri i Bujqësisë ka marrë Tahiri. Po, fare. 1 minutë kohë. Ministri i Bujqësisë ka marrë. 1 minutë kohë. Unë do t'ja le ta shikoj këto sepse më që kam konflikte. Ministri i Bujqësisë është nga ministrat më profesionist nga ky kabinet. Por jo për të lashur që ka me tokën nuk është hajti, nuk është faj. Okej, është pa mundur që ta analizosh në 2 orë të gjithë ministrat. Janë 26 ministra për 19 dikastere, 19 ministri.
Megjithatë ne do kemi mundësi të tjera. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe për iku shpejt, ëh. Faleminderit profesor. Haruam të administratën publike në fakt, do e kisha me merak, po. S'ka problem. Faleminderit. Të dëruat të shkoj këtu ishte emisioni për sot 13:00 transmetim nga orën e çfarë fokut. Për vit pas viti.